Mirëmbrëma. Me kushtetutë, Kosova është Republikë Parlamentare. Roli i presidentit është konsideruar vazhdimisht ceremonial. Kështu ka qenë gjatë kohës së presidentit Rugova. Kështu ka qenë edhe gjatë kohës së presidentit Sejdiu. E posaçërisht, gjatë mandatit të presidentes Jajaga. Kështu nuk po duket të jetë në të ashtu quajturin, ose të quajmë, epokën e presidentit Thaçi. Për herë të parë, po duket që pozita e presidentit është më rëndësishme se ajo e kryeministrit. Sonte e kemi të ftuar në presing presidentin e Republikës, zotin Hashim Thaçi. Kemi shumë pyetje për të, bashkë me dy kolegët gazetarë, Beratin dhe Astritin. Shpresojmë që do t'i marrim përgjigjet e duhura. Mirëmbrëma, president. Mirëmbrëma, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Mersi, e veçantë. Kohën e fundit ju kemi parë të jeni protagonist në shumicën e ngjarjeve, ndoshta protagonisti kryesor. A jeni lodhur pak këtë ditë? Unë desha, natyrisht se nuk jam lodhur, po desha të sqaroj vetëm se për këtë protagonizmit edhe rolit e presidentit të Kosovës. Në kohën e presidentit Rugova, përmendet simbolikat, presidenti ka funksionuar në bazë të kornizës kushtetuese, do të Kosova nuk ka pas kushtetut fare, dhe një periudhë të caktuar ka funksionuar kështu edhe presidenti Sediu. Ndërsa pas pavarësisë së Kosovës, 2008, Kosova ka kushtetut dhe mandati buron i presidentit të vendit në përpushmëri me kushtetutën dhe ligjet. Prandaj, unë kryo obligimet e mia duke respektuar kushtetutën e vendit, ligjet e vendit, por dhe interpretimin e kushtetutës ashtu siç është dhe luaj rolin tim përpushmëri me, siç thonë, spirit apo shpirtin e kushtetutës së Republikës së Kosovës, bazën legale dhe atë praktikë. Është dukur në disa raste që ju e keni kryer në fakt edhe punën e qeverisë. Në asnjë rrethon, në asnjë moment, sepse nuk kam nevojë, por shtetet janë të ndara, presidenciale, ajo ekzekutive dhe legjislative, kështu që secili der ka rëndësinë e vet, ka peshën e vet, kryen përgjegjësitë e veta në përputhshmëri me mandatin e vet që ia Parlamenti i Kosovës, qytetarët e Kosovës. Prandaj mendoj se edhe presidenti është duke kryer punën e vet, edhe kryeministri, edhe kryetari i kuvendit, edhe ministri dhe autoritetet tjera të institucioneve të Republikës së Kosovës. Pastaj interpretimet e ndryshme janë ato që janë gjithmonë të diskutueshme edhe për juve si mediume, edhe për shoqërinë civile, prej njerëzve të ndryshëm, por mendoj që kjo është e shëndetshme për demokracinë kur ka debatet e tilla, diskutimet e tilla, opinionet e tilla, kundërthanse, nga njerë ja qëllojnë, nga njerë ja qëllojnë, por duhet jetoj me këto debat dhe opinion. Zotë president, ku jemi të pushtetet, mediat konsiderohen ta kenë një rol, një tjenë pjesë e ashtu qujturi pushteti i katërt. Ju e kini pasion fakt më marrë me media. Apo... Realisht, ma të i përkam pasion më marrë mediat me mu, se sa onë me e vërtet, media, sepse dhe ministrë me më qita 5-5 merën me mu, po ndështë të dikush ka dhe obsesion, atë veti, apo atë vesë, ose më një hiki kërkuj, disa merën për të mirë, disa me kritika, i vlerësaj të gjitha dhe të gjithë, mendoj se Kosova ka ecur përpara, ka ecur përpara të çantinë në avancimin e mediave, në profilizimin e tyre sa më profesionale, ka ecur përpara shumë edhe në zhvillimin dhe kultivimin e debatit, në rritjen e kulturës dhe emancipimit të debateve dhe ideve politike apo të zhvillimit të shoqërisë. Mendoj si jemi sa përket mediave shembull në rajon sa përket mediave të lira, që janë më të vërtetë të lira të pandikuara nga politika. Ju akuzojnë shtarë si kontrolloni mediat, fa. Po dhe ju akuzojnë si një kontrol të politikës, po opinionet ashtë janë në këto, realisht asë për të ne me kontrollu media, asë me menagju media, ndoj se është me interes të gjithve që mediat të kultivojnë në më tepër, të avancojnë në më tepër, unë parim kryesorë njëtën timet politike, ku pasur gjithmonë partneritetet me gjitha kategoritë e shoqërisë kosovare apo segmentet e shoqërisë kosovare, qoftë partneritetin politik, qoftë me atë komunitetit të ekonomisë si kryeminister i vendit, por dhe tash si president për të diskutuar, për të dëgjuar opinionet e tyre, sepse merr vendime më të drejta, gjithashtu edhe partneriteti me shoqërinë civile edhe me mediat. Kështu që ky partneritet nuk duhet kuptuar si menaxhim apo kontroll, por mendoj se duhet vlerësuar si një vlerë e re në shoqërinë
kosovare dhe në institucionet e vendit. Të këfondit gjithë kemi të njëtën objektiv, konsolidimin e këtij shteti, forcimin e këtij shteti, forcimin, zhvillimin dhe forcimin e demokracisë. Sot vlerësoj që ju patë edhe në raportin e fundit të progresit të Komisionit Evropian me zhvillimin e medias në Kosovë vlerësohet si një hap pozitiv. E di si ka pasur lëshimi, ka pasur dobësi, janë paraqitur disa kërcënime që për mua kanë qenë vazhdimisht të dënueshme dhe të papranueshme prej kujdo kanë ardhur dhe ndaj kujdo që kanë shkuar, por jemi në shoqërinë e tranzicion cilat dobësi duhet i te kalojnë bashkërisht. Po, Astriti dhe Berati janë këtu bashkë me mua me bo pyetje, po në fakt do ashta një koment shkurt për të dyve, që që konsiderin punën e presidentit ta që dhe i tash? Apo po preferoni me kalu në pyetje më njerë? Po, dhe mos falide, po më një koment jam ma i shkurt për punën e presidentit ta që është, presidenti tha që është njëri për politikanëve me një gravitacion të fortë politik, pra nuk është asë njënës, edhe dobësi ose përparësi në qëndrimit e ti politike dhe i tash nuk janë neutrale. Kjo e ka afektu posaçërisht qeverinë, zotin Aradina, i cili me gjithë është i kompleksuar zotin Aradina nga pozita zotit Thaçi, i cili vazhdimisht... Jo, nuk mendoj, një po të thëmë, Berat, dhe përmes ju duhet e thëmë edhe qytetarëve të vendit dhe gjithë skenës politike. Presidenti, kryeministri, kryetari ku vendit e plotësoj një i tjetëri në angazhimet e tyre institucionale, kanë të njëtën platformë, kanë të njëtën agent, kanë të njëtën orientim për konsolidimin, forcimin, zhvillimin e shtetit, kështu që nëse plotësojmë një i tjetëri, nëse kemi koordinim të mirë apo të ngushtë, unë e kuptoj se ka pretendime me fut pykan mes një i tjetërit, por ju thëmë që ato pretendime do t'jenë të dështuar. Nuk mendoj se askush ndaj një i tjetërit është i kompleksuar, asun ndaj kryeministrit, asun ndaj kryetarit kuvendit, as kryetarit kuvendit në raport me kryeministrin, as kryeministrin me presidentin, tash përgjësit i krym se cilin e autoritetin dhe kompetensat të në. Mos kërkoni për me e tjenë parlament apo në qeveri, asë roli kërës kryministit në presidens apo në institucione tjera. Nësëm lehen me përmbyllë, pastaj kalojnë edhe në pytje, pra e përmendi... Jo të qëndrimet e panqme, si president e vendit, të ne i trajtojt gjithë njëjt, gjithë lider të gjitha partije politike, që ofshin pozit, që ofshin opozit. Nuk përthom që nuk është legjitime për presidentit me përvu me shtru influencen e ti. Jo, realisht nuk përpichem Berat që të shtru influencen time, por përpichem të luja rolin tim kushtetus dhe ligjor. Ta është zeri dhe qëndrimi dikuj mund tjetë ma me ndikim, dikuj tjetër mund tjetë me pak ndikim, por kjo nuk mund qitë ta është më peshore, o gjithmonë e diskutushme, përndaj edhe kuptoj edhe pytjen duaj. Pikat kryesore, zëtit Thaçi, gjatë kësoj kohë është kjo që e thash, e posaçërisht, për i tri subjekteve politike, 4 që janë qeveri, raportet matë mija, zëtit Thaçi, i ka me AKR-në, në zëtit Paculli, edhe konsideroj që është barabar kryetari partis i ministrat Paculli, edhe zëtit Thaçi... Jo, kjo është opinion. Jo, kjo është opinion juaj. Opinion jemi. Të thë që i kam kesh për kundra, zi kam mirë, edhe me raportet, edhe me zotin Pacoli, edhe me zotin Veseli, edhe me zotin Lima, edhe me zotin Aradina, edhe me komunitetin Sebi, kam edhe ma mirë se që prezentojnë ju nga një herë, edhe me komunitetet e tjera, por edhe me lideret opozitarë. Pastaj përveç këtëre, me gjithë këtë do t'i bizedojmë edhe gjatë intervjisës, janë takimet jo transparente me prezidentin Serb Vučić gjatë kësaj kohë? Jo, nuk ka transparime edhe këto janë interpretime, apo mund të themë dirisht fake news që prezentohen, që në mediumet kosovare, që që merën nga Sputniku, që që merën prej, që nëse merën prej opinioneve të vukë i Jeremiqit. Asni takim, presidenti Kosovës nuk e ka bërë diskret apo të fshet me presidentin Serbis. Asni takim, presidenti Kosovës nuk është ullu me asni presidentin Serbis pa prezencën ndërkumtare dhe pa qenë transparent. Pra ndaj, mund të thëmë lirë se gjdo opinion apo lajnë që është paracitur për takimet e tila diskrete është i pa qëndrushëm dhe është i rajshëm. Kudo që paracitur. Pa djemi e keq, që edhe me një më juaj karon në lajthitje të lojmeve të tila. Vëmë kanë Petris, një diplomat me influencë, ka shkru që ju një taku me Vučićin në New York, pa njëftim para prak. Ndoshta nuk ka qenë sekret, po së është njëftu politike, por kur të që ka thënë... Volgan Petrić, njëni për imizë dhe Kosovës, shkru në der standard... Volgan Petrić është miki imi, komponu gjatë me ta, edhe në periudhën e luftës, edhe në periudhën e konferences në Rambuje, edhe gjatë bombardimit NATO-s, edhe pas, është miki edhe sot, imi,
diçka e tillë nuk ka ndodhur, prandaj nxjerrën në kontest. Edhe pika fundit që e përshkruan zotin Thaçi, do të bisedojmë, është lidhja e tij jo parimore me presidentin turk Erdogan. Po të konkludojmë herë kësaj, të konkludojmë herë në raport. E lipën i mendim për të konkludojmë herë se takon raporteve me kryeministin e Serbisë, do thotë takimet presidentin e Serbisë. Pra nuk i takimet diskrete. Po takimi në New York apo jo zoti? Takimet diskrete nuk kanë ndodhur. Takimet e mbyllura pa presidentin ndërkombëtar nuk kanë ndodhur asnjëherë, e asnjë ka ndodhur, e asnjë ka ndonjë nevojë. Po takimi në New York apo a kanë ndodhur apo jo? Okej, kanë ndodhur takimet ta zonë në kërë qytetet e ndryshme të Evropës, e unë këmë hynë e takim, a i ka dalë. A i ka dalë, unë kam hyrë, sepse ka qenë një koordinim i agendës ndërkombëtare. Ata nuk kanë kofort me hubë me presidentat rajonit ka dy ditë, por bëjnë i agendë të njëjtë, në ditën e njëjtë, për me i dëgjua dhe, natyrisht, pasaj me ndërtu qëndërimin e tyre. Pra ne kemi qenë në kërë qytetet e ndryshme, në ditë të njëjta, në takime të ndryshme, por me njerëz të njëjtë. Ai nuk po nuk kemi takuar, ai të hyjë ti dal, ai nuk taku pastaj. Në kuptimin jo fizik ai të hyjë ti dal shkallëve, por do thotë e kum kryen takimin pas një ore dy e ka pasur. Pastaj takimeve ai nuk taku. Jo, në asnjë rrugë. As në New York. As në New York, as në Washington. Nuk ka shumë Wolfgang Petri që është gënjeshtër. Unë vetëm po të potencoj kështu. As në Washington, as në Berlin, as në Paris, as në të zonë Paris, unë kum pas me një punë me Macron, ai do të ketë tashni dark punë në të ardhmen e afër, sepse ata duhet me dëgju të gjithë liderët e rajonit, në veçantise për këtë dialogut, edhe presidentin e Kosovës, edhe presidentin e Serbisë, apo, dje për shemë, kam pranuar telefonat nga kancelaria Merkel, që ka qenë një kurtozin kuptimin e informimit për takime që ka zhvilluar me presidentin Vučić, që kemi diskutuar për çështje që kanë qenë më rëndësi, sepse edhe kryeqytetet bojnë balansat e tyre, të angazhimeve, primeve, takimeve dhe... Qëfar keni bisedu me Merkel, për shkak se kjo nuk është që ka dojnë lajmë, fakt, që ju keni pas... Gjitha mediumet, por që do që tjetë mund të thëmë, kemi diskutuar për dialogën, dhe më zëshmërin e vazhdimit e dialogët, dhe më zëshmërin e arritës e një marveshje historike për fundimtarët me shtetit Kosovë dhe Serbisë, për normalizimin e raporteve të pilota, për pajtem, gjithashtu edhe për një marveshje obligative, ligjore, që për Kosovën do të hapë të një mundësi, kjo është tash opinioni imi dhe qëndrimi imi për antarësim në organizatën e kombëve të bashkuara. Pra ndaj, unë besë që qeveria Kosovës në ditët e ashme do të mund të procedon në një projekt rezolut për Kuvendin Republikës e Kosovës, që do të merë mandatin për të autoritetë kosovare, do të marë mandatin për vazhdimin e këti dialogu, berjen një ekipi sa më të gjërë politike, pozit, opozit, dhe vazhdimin e këti dialogu, sepse e armija evropiane, dy vendeve tonë anëvarë nga normalizimi i marrëdhënieve tonë, i fëqinësisë e mirë, jo se e dua këtë dialog, sepse është jo i letë, është i vështirë, takimet janë shumë trana, ma trana se që mendojnë, ndisa se nuk kënë udhëtime të leta, as nuk kënë takime fare të leta, për kundërzi janë shumë të rënda, janë raskapice, nga njerë mund të themi edhe ma tepër të rëndas lirish, më t'ju them se sa shumë heqe paracite në mediume, por nuk kemi alternativ tjetër. Dialogën e kërkon bota, edhe është në interes Kosovës, në interes Serbis, që devizu ma shpejt Kosovë, për ndarësim në organizatën e kombëve të bashkura, për përshpetim në rrugës për NATO, po edhe për perspektivë evropiane. Po tash në sëpse, po lidhë në temë, do shta shkoj, po u lidhë tema e Serbis, Vučićit, raporte me Vučićin, edhe u lidhë kjo biseda telefonike me Merkel edhe një farë zgjidhje e re çështjes të Kosovës. Nuk ka asnjë zgjidhje të re për Kosovën, statusi i Kosovës është zgjedhur një herë për gjithmonë, 7 me shkurt 2008, Kosova vend sovran, është i pavarësh, njëri nga 16 shtete, kemi nevojë për njohje të reja, për antarësim në organizatë të tjera ndërkombëtare, mirë po, në gjithmonë kam theksuar dhe rifuqizoj edhe sot atë idenë time se Kosova nuk duhet të ndjekë modelin e Palestinës, ne duhet kemi një njohje të gjithanshme ndërkombëtare dhe kjo njohje nuk arrihet të gjithanshme në kuptimin pa hjekur vetën ruse në këshillin e sigurimit e pa një marrëveshje me Serbinë në Rusia nuk e hjekat veto, prandaj duhet punojmë të gjithë për këtë arsye kisha dhe vizitat e fundit në edhe në Paris, edhe në Berlin, edhe në Londër, edhe në New York, por edhe në Washington, që të dëgjojmë të shohëm se si mund të levizim për parë, mendoj që jemi në rrugë të drejtë, drejt ndërtimit të një platforme të qëndrushme për një akomodim me afirmativ për sërbet e Kosovës, por në asë një rëthon për një zgjidhje të re. Po flasim për një akomodim me afirmativ.
A nuk është i mjaftueshëm akomodimi afirmativ që kanë bazë të Konstitutës të Kosovës së Atisarit, apo rënd vërtet ato që po i thotë edhe opozita që thotë që mund të shkojë përtej. Okej, jo e thotë që nuk shkon kuvendi i Kosovës merr vendimet përfundimtare, thotë që kur nuk ka shkuar kokën vete përtej as për fjalën e shqetësimit të opinionit. Jo, është shqetësimet e opinionit apo të individëve, si jo të opinionit të individëve, me opinionin jam unë në kontakt dhe komunikoj, ndërsa të individëve. Ta them drejt, okay, ju mendoni si jeni ju, unë mendoj si jam, ju mendoni si jeni ju, unë mendoj si jam, unë po jemi bashkë në opinion. Jemi bashkë. Shqetësimin e juaj e ndoje edhe unë në kuptimin e asaj që ne duhet të përgatitemi mirë, ne të jemi të sinqert mas pari me opinionin publik. Ne vjen realisht kemi bërë kompromiset maksimale për serbet e Kosovës. A vazhdojnë në qenë ato maksimale? Kemi bërë ato, lutemi, kemi bërë ato lëshime, apo ato kompromise, gjithë spektri politik që ka qenë përfasuar atje. Tash, përveç vetëm tu, pikërisht, okay, pikërisht, ato kompromise ne kemi përfshirë në dokumentin e presidentit atisaj, që ka qenë dhe është bazë për deklarimin e Kosovës e pavarë dhe sovrane. Ato kompromise, në atë kohë për serbet e Kosovës e kemi bërë me vetëm objektiv, që Rusia të pajtohet që ai dokument të merë dritin e shilet të këshilet e sigurimi. Në fakt, ne pranuam atë dokument, Rusia refuzoi në këshilet e sigurimit dhe dokumenti mbetë, do të është një shmim që pagu, ai kompromis është shmimi që paguajmë për liri për pavarësin e Kosovës. Ta është do të shohëm të gjitha mundësit tjera në kuadër gjithmonë të kornizave, të kushtetutës e Kosovës dhe ligjeve të Kosovës, të veçjevrisis lokale, si pas standardeve evropiane, por në asnjë rrethon pa cenuar suverenitetin e Kosovës, pavarësinë e vendit, integritetin territorial, kushtetutën e Kosovës dhe ligjet e Kosovës. Por ata janë qytetarë të Kosovës, ata duhet me integru. S'po flasin shumë për cenimin e integritetit të Kosovës ose të kufive të jashtëm të Kosovës, që o brenga është që në qofë se në kjo problem dhe kjo dialog i ri, apo kjo këto raporte me Serbinë as jelin dhe të një musë funksionalizim i brenë shumë Kosovës. Në asë një rëthon, me asë një idea për ju, si kryetari Kosovës, po dhe si politikan shumë vjeqar. A është kompromisi i fundit pakoja Atisarit dhe a ka kompromis tjetër për të iksaj që mund të pranëni, personalisht? Realisht për mua dhe për skene politike, viti 2008 i deklarimit të shpatit se pavarësis në basë të dokumentit të presidentit Atisarit dhe të drejtat e tyra afirmativ apo diskriminimit pozitiv, dhe duhet të ishin të fundit dhe mbi këtë bazë e përmenda kemi pranuar dokumentin Atisarit dhe kemi deklaruar Kosovën të pavarur dhe sovrane. Nuk mendoj se ndonjë komunitet në rajonin tonë ka të drejta me afirmative se serbet e Kosovës. Si do që tjetë, e rithekësoj, Kosova, shteti, funksionimi shtetit, institucioneve, e armija evropiane, nuk rizikohet nga afirmimi komuniteteve. Për kundrazi, duke respektuar serbet, duke respektuar komunitetet, ne respektohemi edhe nga bota. Se si do t'i trajtojmë ata, do të trajtohemi edhe ne nga bashkësia ndërkombëtare. Prandaj nuk duhet kemi frikë nga afirmimi komuniteteve, nga integrimi komunitetit serb. Ta morëm vetëm një shembull. Ju thatë, nuk është frika nga afirmimi drejtë atë. E thatë të çosi e thoshë. Frika është për me shku matutje, mirë të? Gjithmonë frika pas. Frika pas edhe në politikë e gjerë e serbëve në veri, do ta shkojmë aty edhe aty astri. Ta zëm. Edhe për Rambuje ka pas frikë. Por doli të jetë mirë. Ne kemi ditë se nuk është marrëveshja me... Nuk është jojë, bëllë. Ne kemi ditë se nuk është marrëveshja me drejtë e moshme. Aja marrëveshja në faktori me mirë se që ishte marrëveshja. Por ka qenë me që luar moshme për momente që ndojmë bombardime dhe fitojmë në rinë. Ne vjen, ne vjen. Të përfundoj mendimin që doshta të hapi me të tjeshëm si the ose frika që tha që të shkon matutje. Asnjë vendim në raport me Serbinë nuk e ka marrë kryen veti as i kryeministë ku jam kohën se a shumë thash as i lideri opozitës kemi më bashkë taki. Dokumentin e Atisarit e kemi votuar me 2/3 gjithë spektri politik që ka qenë atë kohë përpasuar në kuvendin e Republikës së Kosovës, pa nuk ka qenë ide imja, a nuk e vetëm e imja. Tjetër, marrëveshjet e arritura në Bruxelles në vitin 2013 janë votuar prej 2/3 të deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Është vërtet që e kom negociu, po vulën ja ka dhënë
kuvendi Republikës e Kosovës. Dhe së në ka dorë keqë, pse? Sot i kemi integruar serbe në policinë e Kosovës, në sistemin e drecis, në dogona, kemi organizu zjetë lokale të përgjithshme... Mirë, po se kemi integru Kemi organizu zjetë lokale të përgjithshme, kemi një autoritetin tonë bi atë pjesë të teritorit, kemi levizit e lirë të njëzve dhe modrave, kemi doganat në kufi me Serbinë, kemi policinë e Kosovës, kemi shpërbe strukturat paralele dhe se so funksionojnë institucionet e vendit, keni pasur mundësinë të shenjë unë vetë e kom vizitu atë pjesë, institucionet e vendit ushtrojnë rolin dhe autoritetin e tyre me kushtetut dhe ligje. Dhe tash kemi edhe liderët lokal të zgjedhur aty që funksionojnë gjithashtu me kemi edhe struktura paralele që ju vetë quani kriminale që dominojnë veriun e vendit. Ka individ që indikojnë dhe kërcënojnë leadershipin legjitim. Po, pra ju po flisni për integrim të vendit, në anën tjetër vetë keni deklaruar që Milan Radojčić është një kriminal, si mas fjallëve t'juja, i dyshuar për krime, i keni përmenë konferencën për shtetë Milan Radojčićin, i cili ka qenë, keni deklaru që Gjurić ka flajt në shpinë e Radojčićit. Pra, po flasin për një integrim të vendit, si mas fjallëve t'juja, në anën tjetër Veriu është i dominuar nga Milan Radojčić. Ndaje individin nga teritori. Jo, jo, aje kontrolon listën serbe, zëtë prezident. Aje ka bo koalicion me zëtë Naradinaj, i njeti... Milan Radojčić, Radinaj deklaron për te që Milan Radojčić është faktor në veri, edhe thëtë unë e ullëna me ta me bisedu për listën serbe. Për qëfar integrimit vendit mujë me folë, kër një individ, pa legitimitet, vendus për të ardhme në vendit tonë, për negociata, për demarkacion, për gjitha. Lista serbe, aso unë jam informuar, se të ke fundet ata partnerët e koalicionit kanë zhvillu bisedat, negociatat, ata kanë formalizu atë kornisë të bashkë qeverisjes. Kanë hyrë në përpushmëri, me një marveshje politike të nënshkruar me lideret Zotin Veseli, Zotin Haradinaj, Zotin Limaj, Zotin Pacoli. Se kush rrëj me kam, është qështje e ti. Por, po flasë, marveshja Bruxellit ka pasur të arritur të vetat të pak kontestushme për teritorin e Veriut, dhe kemi arrit të integrojmë teritorin e Veriut, por, që është edhe më rëndësishme, kemi arrit të integrojmë komunitetin sërb, në institucionet lokale, në parlament dhe në qeveri. Tash, unë e veprimet jo formale, apo në tavolin nuk i di. Kërë keni qenë kryministë, ka qenë partia liberale serbe, një parti që ka njofë pavarësinë e Kosovës, se do heqën nga Slobodan Petrović. Marveshja Bruxellit e ka forcu listën serbe, pra ne e kemi për shkak të dialogut, për shkak, së nësë po thamë që Milan Radojčić është njëri, shefi Milan Radojčić është Vučićit. Apo më lejën të bëjt dalimin në mes asoj kohë dhe kohës aktuale. Nga vitë 2007 dhe në vitin 2014 ka funksionuar koalicioni i serbe, në atë kohë. Dhe në komponuar dy mandate me ta. Kanë qenë shumë ferë, shumë korekt, shumë konstruktiv, dhe kanë funksionuar ma tepër si autonom. Por, asë një ndikim, apo një ndikim minimale kemi pasur në veri. Me arritjen e marveshës, është e drejtë e serve se si organizohen serve të Kosovës, nuk jo mundaj që diktoj organizimin e tyre. E qartë, po ata po e diktojnë veriun, pra ne falem dhejt ashtë që Kosovë a profesionë. Si meren vesh ata në për lokale, në për restorane, në takime jo formale, me kontakon, unë nuk i di dhe nuk më interesën. Mu më interesën që ata që jenë përfasua në kuvendin e Kosovës deputetet, në qeverit e Kosovës, dhe në pushtete lokale të respektojnë ligjet dhe kushtetutën e Kosovës. Dhe kjo për ndohë. A janë lista serbe, zëti prezident, bosë njërive t'juja matë minjëra, pra ju e keni pas këshiltar drejtorin e AKI-së, drejtonin, i cili u largu. A janë lista serbe të kontroluar prej Milan Radojčićit, i cili është njëni për njerëzve që dyshohet për vrasin e Oliver Ivanovićit? Unë nuk mund të lasë tash për gjëra cilat mund t'jenë konspiracione apo mund t'jenë opinionet e shfaqura nga konkurencat e ndryshme politiket mes liderve të sërve të veriut, natyrëse lezoj për t'jenë nga afer, apo të këti lideri, apo të ati lideri të Çaglavicës, apo të Shtërpës, apo të Ranilukut, por aje që mund të themë është kjo, se lisa sërbe, ka legitimitet, po aso ka në legitimitet komunitetet tjetë e përfasur në kuvendin e Kosovës. Aso ka një deputet tjetër në kuvendin e Kosovës. Me ose pa të shiren tonë lisa serbe në përpushmëri me kushtetut në dokumentat isoj duhet jetë pjesë e qeveris. Për në e përse e potencaj, nuk para qëtë rezik nëmri... Përdalëm prej pjesës tjetër të vendit... Unë i një dhe komunikoj vetëm me
autoritetet legjitime të serbëve të Kosovës dhe me ta diskutoj gjitha... për të sotmen dhe të ardhmen e tyre. Nuk i di se kush qëndron mbrapa tyre, nuk ka pas zgjedhje të lira në veri vendit, zotë president, për njërin e juj, jo, ka pas zgjedhje manipuluar nga qeveria Vučićit, nga presidenti Vučić. Pra lista serbe, edhe organ... Qëndron. Nuk ka pas demokraci, pra Oliver Ivanović ovro, pra njëri prej atyre njerëzve që ka kundërshtu listën serbe, është ekzekutuar. Ti po thuaj që Mark, qëllë u kjojë, si përme? Hajtë qëllëja, Milan Radojqicin. Oke, Radojqicin, ti po thuaj që e ka vro Ivanovićin? Dyshohet nga policia. Oke, kjo dyshohet. Ki të vërtetuar nga policia, qëllë da policia? Policia Kosovës. Jesi, ki të vërtet konfirmuar? Ta shkojnë e arrestojnë, por e di që ka dukje. Në opinionet lira së më hytë. Jo, në opinionet lira. Ka pas edhe deklarata për përfaqësuesve të serbë të Kosovës, që kanë bërë me gjesht drejt Radojqicin. Ka deklaru që përgjecë është Milani. Fakti ku ju e përmendet Radojqicin... Tash mikën të më trajkoj që eftoj që të shkoj... Sigurisht ka shku. Po flasim se u folë këtë... Po nalë të është bërë atë edhe po... Hekëm Radojqicin. Hekëm Radojqicin. Jo se... Jo për edhe pjotë një dhe përgjegjune, po nëse mumë japni mundësin me folë... Për nga i keni pas informata që Gjurici ka flajtë Radojqicin një natë para se të arrestojnë Kosovë. Mje, nalëm të Trajkovićat njerë. Je, për nalëm të Radojqicin. Je fej Trajkovićin që me shkun policit Kosovës dhe me dho deklaratë dhe me deklaru qartë për nga ko informatën që Radojqicin e ka vra Ivanovićin dhe tjenë sigur që me këtë dëshmi që arcohet gjithë shka. Por... Për ka i keni pas ju informatat, prezident, në konferencën për shtypë keni deklaru që Gjurici ka flajtë Radojqicin në konferencën që keni mojnë prezidentës. Nga mekanizme shtetërojtë Republikës e Kosovës, mekanizmet e sigurisë. Që ka arë një notë për para, ka fjetë aty, ka qenë gjithë ka planifikuar, Radojqicin është largua i gjithë bora po një orë për para se me shku policia Kosovës dhe pas taj... Si arriti. Institucionet e Republikës e Kosovës. Po si arriti tash pas veshëm të kjo tema, kush i tregoj Radojqicit? Tash që është mekanizma sigurisë që janë në proces jetimi. Oke, anë në proces jetimi, mos ke komprimerë. Dëgjom, kush e kontrolën listën sërve, kush është e listën sërve. Qëllë po forë një, bëndë nësi një farë lehen një pak se... Jo, vetëm një ndërryje të shkurt. Deklarata ju i se gjyri që ka... Qështë po forë një, du të mjë pyt ju e ka pak, si po forë një me një bindjet shumë të fuqeshme, me argumente shumë të fuqeshme, kështë kohën e ka vëra, kështë kohën e ka... Jo, jo, jo. Milan Radojqicin, ju dhe Zotë Jaradina... Milan Radojqicin, prezident, ju dhe Zotë Jaradina, e keni prunë në skenë politike. Jo, në kur një jetën ti, ma se këmë po, asë këmë po... E por e kumpërmen në kontesin që e thash këtu, kash. A keni takuar ju në herë Milan Radojqicin? Po nuk e di asë kush është asë po më interesën. A keni bisedu në herë me Veselin, Haradinën, Pacodën që e kanë takuar? Fakti që kryministri e përmend, edhe fakti që a i ka takuar në fakt, edhe Bezhet Pacodën, e keni rëzut e Veselin. E keni pas kryministrin? Po, kryministri ka deklaru për Milanin, që Milani është njën e pi faktorëve të veriut. Edhe a i ullet e full me ta për shkak që Milani vendos për listën serbe. Për pjesën veriure që ju sa për deklarua që është gjithë gjithë në regullë në pjesën veriure. Pra, nësë është në regullë kur një pjesë, një teritor, kontrolohet prej një personi cilë është i dyshim për vrasje, për qëfar integrimit vendit për flasim. Pas, qështë është e mundshme me qujtë vendit të integrum kur një person që dyshohet për vrasje, e kontrolohen një të pesën e parlamentit. Unë nuk e besoj që e kontrolohen teritorin, nuk e besoj që e di që atje ka mbeturinat e krimit organizuar që ka mbetur pas zhvillimeve të vitit 2011 dhe pas organizimit e zgjedhjeve, por e që duhet të thëmë është se përshka edhe kompetencuar edhe presidentit Vučić që Serbia, shteti Serbisë të distancohet për individeve kriminal në veri dhe të komunikojnë, sepse unë respektoj interesimin legjitimit të Serbisë për Serbet e Kosovës. Së më një më hëkërkuj heqë. Në anë tjetër të distancojnë për njerëzve të krimit organizuar, për njerëzve që i bojnë domë edhe Serbis, i bojnë domë edhe Kosovës, i bojnë domë edhe paqet dhe stabilitetin në rajon. Por e që duhet e potencioj është kjo se, ata një individ që në të përfshirë në krimit organizuar, asë në veri nuk kanë të ardhme asë politike, asë nuk mund të ndikojnë, ndërsa në klasë për autoritetin tim kushtetus, edhe përgjësit e mija kushtetus, edhe pozicionin tim dhe qëndrimin tim, unë komunikoj vetëm me përfaqësuesit legjitim të listës serbe. Kur nuk kom takuar dhe nuk do të përnej të takuar me përfaqësues jo kompetent, jo të thirur, edhe pa legjitimitet qytetar. Pra ndaj se kush kanë të takon se cili letë përgjigjet dhe letë sëqaron opinionin nga jo që di unë i këmë thanë dhe të gjithë liderve që
të koncentrohen të autoritetet legjitime. Ju e përmendët Radojnë Qiqin. Të gjithë dhe pasni të dalem. Se gjatë më nështë ta shumë me Radojnë Qiqin, po e keni përmend. Po ju përmfolin për një njëri që s'di asë kush është. E fundit është. Asë kënë e përfaqësor. E fundit është. Din shefi AKI-së që ka qena, i sigurisht i din këto, i ka pas informon. Zotë i tha që i din gjitha, nuk është problemi a i din, ja pas e dini, nuk është puna atim. Puna është, ju përmerë njërë në konferencë për Shtypë, ta është vishë më mindre... Ju me në një qashtu dhe ju prezentu një qashtu, pas ta edhe po thonë në kompërzijen kompetencët. Po, po pytja është kjo. Po, për jetë krujt shtetit, ma mirë me i ditë, gjitha se sa mos me ditë kushë. A, zërë, në të vetë. Ju në përmenet, ju përmenet emrin e Radojnë Qiqit në konferencë për Shtypë. Ta është dy gjona në shkojnë men neve që analizot, pik për pik, presojt, parë, dhe në fund. Dy gjëna shkun të vinë mendje kur me qenë se u përmend emri i ti. A ishte kënë nëjë mesaj ndaj Radojnë Qiqit, pra që ki kujdes se po të përcjeli, po të vëzhgoj, apo ishte mesaj ndaj Kadri Veselit, Ramush Haradinajt, e të tjerve që stakohen me të. Se dyqysh nuk mundesh me nga thonë që e ke përmend veç rastisht si një qëtëtar zakon shumë sërbë që pas ka përmend. Jënë taku dy herë me Radojnë Qiqin. Në erë në shpirë të gjithë, ata partnerët. Ku ishte esenca e përmendjes se emrit të ti? Ato dhona janë... Mesan ndaj Veselit, apo ndaj Veselit tjerve, apo ndaj Radojnë Qiqin? Lejët të dhe mendimin të temë dhe opinionin të temë. Falendej shumë për respekt. A që e këmë thonë, i qëndrojët dherin fond. Ato kanë qenë dhonat të autoriteteve, të mekanizmave, të sigurisë e Republikës e Kosovës. Qëndrojnë 100%. Gjithashtu qëndrojnë që individ saktuar të institucionëve e kanë ditur për ardhin e Vuqiqit, për që ka bu kanak të Radojnë Qiq, që e kanë ru dhe kanë bajtur në hapsiren e tyre, dhe natërështë që kjo ka qenë shqetsuse. Mesajin ka qenë që ne dim se që ka pëndohë, por jo i drejtuar kunder apo në raport me asni lider politik. Ta shëse cili, thele një tërvis, disedërin me ta, unë nuk e di kush me kontakto dhe nuk më interesën të thëmë drejten. Parimisht, a është gabim nëse takuhën me ta? Unë vlerësoj dhe angazhohëm dhe respektoj qasjen institucionale, kushtetuse, ligjore dhe legjitime. A është gabim nështë? Nuk mendoj që para politika apo grupet jo formale duhet ta uheqin asni institucion lokal apo qëndror. Sot i president, gjim të kë... A dole misha pakte lista, tashma që qenë nështë apë hjekum që temën e sërve dhe lista. Alot, endet zot i president nuk u përgjithë sakt që a është pakratisarit kompromisi i fundit, a nëjë autonomi që pitutën gjithë e veriut, po mu i ka më orë shpreje, edhe këto më e në mend, thuja me një po një ju, në fund. Po të lista sërbë, është për të këtë pëthëm që është produkti marveshët Bruxellit. Lista sërbë. Në që fësë është produkti marveshët... Jo, është produkti realitetit që jetu i më Kosovë, produkt i legjitim... Jo, një realitet i ndërtumë. Jo, jetë lutëm, jetë lutëm. Jo, jetë lutëm. Jo, jetë lutëm. Jo, jetë lutëm. Nuk qëndron. Edhe sërbë që kanë qenë në dy mandatet me mua, nuk ka nërdu të zonë në momenti kërë kemi shpallur pavarësin. Edhe këta që në tashë, nuk përndojnë shumë për shtetin e Kosovës, për një pjesë jetës institucionalet të vendit. Për në këtë qëllimi është si të integrojmë dhe të adaptohen dhe të jetuarit kuptimin më të mirë të adaptimit në një shtetë të ri, shtetë përbashket, atë dhe gjithë njerëzve, të respektim kushtetutin, ligjet, dhe që Kosova atë jetë dhe edhe shqiptarve, dhe serve, malazezve, turqve, boshnjakve, e të tjerve që jetojnë, ndërsa sa për takime për sërija të kësaj, unë dhe të kësova për Gjuriqin, është e vërte që ka ndodhë diçka që nuk do duhet të ndodhë, ka qenë direkt provokim i Serbis, sepse ju ka dashur diçka e tilë që të ndodhë në Kosovë, mirë po, si kur ne të mos reagonim, me sigurisht se krejt opinioni publik, do të reagon dhe sepse ne nuk shvizujmë autoritetin tonë, kushtetus edhe ligjor. Sepse, Gjuriq ka deklaruat në takime që kemi pasur 30 maheret në Bruxelles se unë do të hynë e Kosovë dhe nuk ka njëri gjallë që më ndarë. Kure keni ditë, zotë e thotë që zotë e Radinaj ka deklaruat që tek dilën e ka ditë që ju ka dhonë leja vendime o mortë premten. Kure keni ditë ju që nuk ju ka dhonë leja Gjuriqit për më futë në Kosovë, e para, edhe e dyta, a besënit që ka qenë adekuatet e rheqja zvarë Vuqiqit në rrugë të Prishtinës për një procedur që në kohën e juj, kërë në qenë kryministër, vullin është deportu pa pas nevoj më shku farë në stacion policor. Pra pëse ndodhe e spektakl, edhe a keni qenë informum nga shpend ma gjuni për këtë skenar?
Unë kam qenë informuar nga autoritetet përkatëse, nuk po flasim me emra, në bazë të hierarkisë institucionale për ndalesën që ju ka bërë gjuriqit, edhe ditën që kemi zhvilluar negociata në takimin në Bruxelles me Vučićin dhe zonjën Mogherini, që unë mendoj se ka qenë ndalesë e nxituar për atë ditë, sepse me njerëzit që kim ulën mbrëmje nuk është mirë me, sidomos është një tek e fundit një mirësjellje e pashkruar jo apo një kod moral, si do që ti të ka ndodhur, respektoj. Po flisni për tërheqjen. Jo, jo, për të prantën që kemi pasur takim me Mogherinin dhe Vučićin në Bruxelles. Ndërsa se përket vendimit dytë për ndalesë, kam qenë informuar nga momenti i parë. Të prantën. Jo të dilën është ndalesa e dytë që ju ka bërë. Po. Mbrëmje. Kam qenë informuar, kam diskutuar edhe me kryeministrin Aradinaj, edhe me ministrin e mbrëmshëm, edhe me ministrin e jashtëm, pastaj të nesërmen, edhe me kryeparlamentarin Veseli, kështu që kanë qenë të gjithë të informuar në detale për ndalesë. Pastaj gjatë ditës, në varësisht nga situata, dikush ka pasur me ditë, dikush mos me ditë, dikush e ka ditë, s'ka kum ditë, dikush se ka ditë, ka thonë kum ditë. Kur dil kemi në opinion e dishin don, kur s'dil kemi në opinion, s'di kur kush kur gjë. Zoti Aradina i tha këtu në debat, me qenë se e përmend de pak tërthora zi, tha që nuk është mirë me negociu me të njëjtin, atë njëjtin pastaj me ngrej zvarne për Prishtinë. Për gjuriqin e kështë e fjallet. Nuk, si nuk ka qenë veprim i menqur, nuk ka qenë veprim i menqur, ndalesa në ditën që do duhet e takoshim në Bruxelles, ndërsa në momentit që ai pretendon të futet ilegalisht, duhet të respektohen rregullat, procedurat, kushtetuta, ligjet të këfundit. Ne jemi shtet i pavarur dhe sovran dhe kush nuk mund të na sfidon, pastaj janë çështje procedurale, teknike, e policisë. Dhomën e situatës ata çuim gjatë asaj pjese çatati aksionin veri të policisë së Kosovës. Unë nuk e kam hequr, por kam qenë informuar. Sepse ki edhe ke drejta kushtetuese. Po nuk, kur të rrezgohet situata sigurisë kombëtare, natyrisht se kam drejtë kushtetuese dhe ligjore të përdor autoritetin tim, por po them kam qenë informuar, po jo ai që e kam udhëhequr. Për mendimin tim, ministri i mbrojtjes ka bërë një punë tepër të mirë. Policia e Kosovës ka bërë gjithashtu një punë të shkëlqyer. Tash, nëse ka ndodhur në lëshim teknik dikon, e ka ndalur tek kjo zyrë që kanë menduar me fut të zyra për të hujt, dhe s'ju ka dalë zyra aty, po ju ka dalë dikon tjetër pak më larg, dhe është dukur si spektakël apo diçka, unë nuk dëshiroj me hyjë aty në ato vlerësime, sepse tek kjo fundit as nuk jam kompetent dhe nuk e di atë vendimarrjen se si ka ndodhur. Por do që këm ka e ardhme, mendoj se rregullat janë shumë qarta për ardhin e tyre, ardhen e zyrtarëve serb. Unë vetë kam lejuar edhe marrët, edhe Tadiqin marrë, edhe ministrat e tij në atë kohë, edhe Vučićin, edhe vetë këtë gjuriqin, edhe Vulinin, por mendoj që e para duhet sillen mirë, duhet dërgojnë mesazhet unifikuese dhe afruese mes njerëzve, jo përçarëse dhe armisore në raport me shqiptarët, edhe duhet ta kuptojmë qartë se ardhjet e moment ta zëm nuk ju dha leje, ju ka dhënë leje më herët, ju ka dhënë leje edhe pas atij momenti, domethënë si ndodhi që vetëm në atë moment mos i japet leja. Edhe në pyetje. Po ti nuk mund ta kërkosh, nuk mund të sillesh me arrogancë nëse jo, jo. Mos pari mesazhet, cilat ai ka deklaruar se do të sillën Kosovë kanë qenë jo të shëndosha, kanë qenë armisorë me shqiptarë, jo, jo, nga njerëz sillen korrekt, nga njerëz nuk sillen korrekt. Prandaj unë mendoj se autoritetet kosovare kanë respektuar pikërisht atë disponim dhe atë shpirt pretendues të tij për të ardhur për të prezantuar një opinion armisor në mes njerëzve, por në shqiptarë dhe sërve, por natyrisht edhe mesazhe as pak stabilizuese. Kështu që vendimi mendoj se ka qenë një vendim i drejtë, i qëndrueshëm, kushtetues edhe ligjor. Do të përsëritet në momentin por, kur ajo ai incident ju ka dashur më së tepër me servis e theksoj. E pse ja bën për të paraqitur si viktim para ndërfundit. Mirë, pse alla me incident servis pra më sen se pajtohen me ty që ju ka dashur në shumë të servis. Vetë të dyshojmë se mos ka më së pak ku ju ka dashur Kosovë. Por ka qenë domosdoshmë reagimi i autoritetit kosovar pasi që ai ka hyrë brenda. A keni biseduar në telefon me Vučićin atë ditë? Kjo ke thënë. Jo. E pash në për media, prandaj po pyes. Okej, zoti prezident. Okej, ju ndalem këtu jo se shumë rëndësi është t'rregoj. Po do të thotë, është tema kjo biseda telefonike në shoqet të Vučić. Edhe ju ka kërcënuar. Ne ke konfirmuar telefon. Tash apo a shkoj më ran? Po s'po. Ne ke telefonat e dyta ke kërcënimit, por jo. Po ka konsumuar ku presidenti? Kena. Jo, tash e treta jo, jese ne do të më shumë rad. Nuk ka ndo biseda telefonike.
Ai ka deklaruar se ka folur me dikan telefon prej ndërkombëtarëve, jo me autoritetet kosovare, se gjoja ndërkombëtarëve ju ka kërcënu që nëse autoritetet kosovare nuk e lëshojnë do të nisë ushtrim për Kosovë. Mendoj se kjo ka qenë një bluff apo marketing për mbrenda në Serbi, sepse edhe Vučić e din se nuk mund nisë ushtri për Kosovë, pa të nisë edhe trenin e nalin gjysë rrugës. E nalit bashkë. Pra, realisht e kemi nalë. Pasi që ne kemi vu mekanizmat ton institucional në kufi me Serbin, a i ka qeni detyrum minal. E dyta, e provoj edhe me tren për sëri, me murin veri, edhe i muru shpërbo. Tash, u shkatru, tash, u mundu me këtë provokim, gjithashtu edhe kjo si ka dollur dhe shmirë. Tash, Vučić ka deklaru se ka folu me ndërkumtar, se gjojë nëse nuk lirohet, do të intervenon me, do të njësë ushtrim. Ela e di se kjo nuk ndodhë, edhe qytetarët e Kosovës e din që nuk ndodhë, edhe NATO në Kosovë ka di që nuk ndodhë, edhe vetë a e din që nuk do të mund të ndodhë të korë. Si do që tjetë, askush nuk ka pas pretendime për mbajtur në burgat njeri, ka shkelu ligjet, është larguar nga Kosovë. Është deportu? Është deportu, po. Okej, ku jemi të deportimet, prezident? Edhe tash të kërsnimi, ishte të kërsnimi. Po, në fakt, është thonë që ju ka kërsu direkt. Po, as telefonot s'ka pas, as kërsnim nuk ka pas. Okej, dvim të deportimi i 6 shtetasve gëllënjes. Falem për... Nuk jem ashtë dosta, si shpo përna e qëtë një ju e molilë në telefona kur dom. Po, në fakt, këni pas biseda telefonik, po ju po funksionu kjo li. Disor, po ju po thoni, se por realitet është ndryshe. Realisht, ne jemi dëgjuar me njëri tjetrin në momente të rënda që kemi kaluar situatet të rënda për të preventuar problemet dhe konfliktet. Në fakt i paracit një citron ato, në fakt po i paracit një zëtë i prezident. Jo, situata trenit ka qenë shumë e rënd, situata e murit ka qenë jo e letë, edhe kjo situatë ka qenë jo e letë, por s'kam diskutuar për gjyëshin. Ndërsa... është në Leverdin edhe t'juajnë edhe zëtë i të Vučić, kërimi të fjurëve të popatë përshme. Tash dëgjohet du t'a hedhë poshtë edhe një supozim. Në gjari dhe Gjuricit, nuk ka qenë një koordinim mes presidentit Thaçit dhe presidentit Vučić. E kom dëgjuar edhe prej diplomatëve të thëmë drejtën që ishte për të ardhur kesh. A jeni taku të premte, rëngjore me Gjuricin ka ndohë të hanën. A e keni taku Vučićin të premte në New York? Jemi taku në Bruxelles, mbramje. Mbramje. Po ka qenë në pranit e zonës Mogherini, kabinetin e saj. Unë, zotit Qolaku, Bekim Qolaku, ka qenë Aleksandar Vučić, ka qenë... Nga Bruxelles ja keni ndohë në Amerikë? Imi krypi Amerike në Bruxelles. A e një taku në Amerikë me Vučićin? Jo. Zoti Veseli, këtu në kalon me kuptu që i një taku me... Po nuk e di që kalon me kuptu Zoti Veseli, po të ka të zi që shështë. Asare, Zoti Ardina, se kërkosh. Ne imi taku në Bruxelles. Unë, Zoti Qolaku, Vučići, Gjurici, dhe ka qenë Mogherini dhe një këshëltare Mogherinit në Bruxelles. Kemi diskutua për hapët e me të tjeshëm, për implementimin e marveshjeve. Realisht, Serbia është nervozuar dhe ka reaguar në momentin që ka kuptuar se ne do të përmbydhëm qështjen e demarkacioni, qështjen e asociacioni, sepse Serbia nuk është interesuar që të themelohet asociacioni, që të shkryohet statuti. Ne kemi shprehur zotimin tonë se do të themelojmë. Tash është shumë mirë që qeverijave që ka morë vendimi, zotë Haradinaj, për themelimin e ekipit menagerial për asociacione komune me shumë i serbe, do të mërëna 4 mëllë do të ponohet, dhe për këtë arsye, ata ka ndashë me gjithdo kusht një provokim, paracitën si viktim, me jakuzu Kosovën se nuk përthemiron asociacione, së për zbatën marveshët e Bruxellit, sot Kosova, të gjitha marveshët që ka nëshkru, i ka zbatu. Natërështë i duhet ekipit 4 mëllë mi shkru atë vërë statutin e asociacione, ndësa Serbia është në defanziv, sepse nuk e ka kërë obligimin asë në raport me urën, e asë në raport me sektorin e energjisë. Ju deklarut ma erët, zëtë prezident, që leadershipi vendit po ankohen një se këm dit, jo, a këm dit, jo, se këm dit. Ju me tri... Jo, vetëm deshë të thamë. Me 29 mars, jam aty për me dit. Zëtë prezident, okej. Jo, për mos me dit. Unë moment që nuk di, nuk rinë zyrë heqë. Me 29 mars ju keni shkru status në Facebook për deportimin e tyre, në fakt kidnapimin e tyre,
keni thonë që unë jam informuar nga organet kompetente pas ngjarjes, pra as ju nuk e keni ditë. Ju shkruani, unë jam informuar nga organet kompetente pas ngjarjes se 6 shtetasve janë deportuar sot në Turqi me arsyetimin se nuk kanë pas leje qëndrimit. Dua të siguroj qytetarët e Republikës Kosovës, gjithë shtetësit e huaj që jetojnë dhe punojnë në Kosovë, se Kosova do të mbrojë me çdo kusht vlerat e saj kushtetuese. Askush nuk guxon të përsekutohet, cenzurohet apo deportohet për shkak se ka një besim apo ideologji ndryshe nga dikush tjetër. Pra, ju keni deklaruar që s'keni qenë informuar, keni shkruar status. Nesër men, keni ngru qëndrim. Keni thonë që... Jo, s'ko ndru, i t'ka qenë interpretimi ju që kam ndru qëndrim. Veç pak. Jo. Këta... Po le zëta që kam thotë nesër men, gjojë që atë njëtë është. Jo, të pëthëm, ju. Ta shështë... Ne kemi marë flakaresha, Kosova, edhe në raport progresit, edhe në gjitha drejtimet, ka thonë pse i keni deportu. Ok, mirë, po vëndoj mendim me opinion njëtë me ty, po ta vetëm tregoj. Ti nëse dënë edhe me pytë, edhe me dhe opinionin tanë, edhe me dhe qëndrimin tanë si shtetë, edhe opinionin tanë si qëndrim qëtetit Kosovës, të tuje. A keni qenë informuar? Të regoj kështu. Postimin të qenë e kompërë, i qëndroj mrapa edhe atë ditë, edhe sot sepse ashtu është. Unë jam informuar nga autoritetet përkatëse të sigurisë e Kosovës pas ndodhis. Tërë procesi, është diçka që nuk do të duhet të ndodhte në asnjë rrethon. Është diçka totem. Është diçka që është izoluar. S'është izoluar. Ka qenë e papritur, po ndosh. Ka ardhur plan. Le më të flasun. I ka marr, po policia vjen shërbim. Po më të flas. Prandaj mekanizmat përgjegjës për këtë çështje, duke filluar nga Ministria e Mbrojtshme, nga Ministria e Drejtësisë, nga Policia e Kosovës, nga Ministria e Transportit dhe AIKU, duhet të zbërthej në detale se çka ka ndodhur. Dhe mbi bazën e atij zbërthimi dhe aty argumenteve, ne duhet të ndërtojmë qendrimin tonë si shtet. A dini ju sot se çfarë ka ndodhur, zoti president? Zoti thotë se si është zhvilluar ngjarja edhe si u bë që 6 qytetarë turq deportohen pa dijenin e presidentit, kryeministrit, kryeparlamentarit. Nëse kjo është e vërtetë, atëherë kemi të bëjmë një push institucional, dhe nëse presidenti ende s'ka marrë veprim, do të thotë nuk po respekton drejtën kushtetuese. Kjo është më tepër se sa nga ajo që do të duaj realisht të ndodhte. Unë kam pa edhe opinione që janë shfaqur aty këtu që kanë qenë kryesisht paragjykuese, paranojake, konspirative komplet. Aty këtu, në përmediumet e ndryshme apo për njëzve të ndryshme, por e theksoj se do të ndodhë një rishikim i plot i tërë procesit se qka ka ndodhur, duke u nisur nga e theksova Ministria e Mbrojtshme, Policia e Kosovës, Ministria e Drejtërisë, Ministria e Transportit dhe AIKU. Mbi bazën e këti raporti, kësa informate mund kemi qëndrim shtetëror. Të gjitha tjera në relative, kur shdo, tash mund këtë emocionet të ndryshme, reagime. A më ke pas heshtje shumë, zotë i prezident, jo, qëndrimi, jo, s'ka pas heshtje forë, për kundrezi, jam për liderve të parë, jam për liderve të parë, shikoni që ka folur. Po, fillimisht këtë thonë, pastaj prezident Erdogan ju falenderoj ju për aktin. Pastaj arsyetut, në fakt, në një farfor me aksionin, të arsyetut në farfor me aksionin, qëfar shkemi në dëgjuar qëndrim institucional në një farfor. Kjo është opinion yti paragjykues. Keni përmendur? Jo, kjo është opinion yti paragjykues. Jo. Kjo është, lutem, kjo është opinion i juaj paragjykues. Por në asnjë rrethon që i përgjigjet realitetit në ju biseduat me presidentin. Ju biseduat me presidentin Erdogan më një herë prapa. Jo, më një herë, fundesh. Si ju, në 24 orëve presidenti Erdogan ka thirrën telefon. Po. Presidenti Erdogan flet edhe me presidentin Trump, edhe me djekan folur, edhe me kancelaren Merkel, natyrisht kush çfarë presidenti në vend jemon që të mos i përgjigjem telefonatave. Ju kemi biseduar për çështjen turk. Kemi diskutuar për deportimin. Kemi diskutuar për zhvillimet tona bilaterale, për asë nuk ka nevojë për tensionim të situatës, sepse të këtë fundi nuk kemi nevojë të shpallim luftë kërkuj, unë nuk pajtojmë me opinionet drejtuar leadershipit Kosova prej askuj, sepse Kosova nuk i takon as gulenizmit, as frymës erdoganiste. Jo veç, po gjithë leadershipit i vendit i kanë fëmin të gulenin shkull, pra ju i keni pasat. Ju i një pasat, zëtë prezident. Po mirë dhe të i këtë fëmin dikon shkull. Po, po. Unë edhe im shkull e kom vizitu, është e vërtet. Po, i taku me ta. Po, po thëmë, nuk kemi fakte që ata janë të motivuar, që vendimi për largim të tyre a qeni motivuar dhe vendim politik. Dhe mund të konstatojmë me bindjet plot se nuk ka qenë vendim politik i asnë institucionit të vend. Pra ndaj,
Pse ka qenë djali im aty në shkollë, fëmija e liderëve të Kosovës, fëmija tuaj, tatit, këti, është e drejtë se cilit ku i dërgon. Ai përsëri është paragjykim të cilin e prezantoni. Po të kishit pasur në një orizë, zoti Thaçi, a do ta kishit lejuar deportimin e tyre? Shoqë, presidenti i vendit, nuk kjo çështje e ndihmës që do duhej të ndodhte informimi. Ka obligim me informimin e vjaka i presidentit të vendit ku ministrit. Presidenti i vendit nuk merret se kush largohet nga Kosova apo kush ekstradohet, sepse ndodhin çdo ditë, besoni. Çdo ditë. Jo gjilenista. Jo gjilenista. Këtë Evropa nuk i deporton. Mirë, të zbëra të dhonë, këmë dëgjua opinione që ata përshemë më dhonë mjetën e për mediume kosovare shumë. I hapën atë rëpër? Ka qenë edhe raport... Po, kanë thonë edhe për neve. Ne jemi të hapën, mi hapën gjithë. Është e vërteti, këmë posë që i kanë thonë që... Këtu janë pavërtetë, janë trillime të erdoganistëve. Ne jemi të hapën, mi hapën dokumentat financiarën ka dhe nëse shpresë. Kosova nuk ka nevoj, as për gjylenist, as për erdoganist. Kosova, klutëm, Kosova respekto shtetin e Turqis, është për vendeve të para që e ka njërë Republikën e Kosovës, duhet jo e kadar, Kosovës bërë atë ashtë i opinionit të po qëndrim qëtetit në raport me kështetit se më atë qëtet. Bundestagu, po mirë të unë, pajtu unë plësisht edhe me Bundestagu edhe me Parlamentet Evropian dhe reagimim ka qenë me jashtë për se sa i ton atyne. Jo s'ka qenë. Jo ka qenë shumë. Prezidenti Erdogan ju ka falenderu ju për aktin. Së këmë falenderu për aktin, Prezidenti Erdogan kemi diskutu për bashkëpunimin e ndërsisë. Kur i tha Jazek, ju tha falenderoj Prezidentin Thaçi. Dgjoj, unë opinionet dhe reagimet e asnjë lideri në botë nuk duhet i komentoj për këtë apo atë lider. Ne duhet kemi kujdes të shikojmë në rrafshin strategjik dhe jo teknik dhe emocional, lutem dhe emocional Nuk mendoj si Turqia është armiku i Kosovës, sepse ka qenë për vendet parë që ka njërë Kosovën dhe ka sjellur shumë njohje ndërkumtare dhe në kanë ndihmuar në antarësimin në organizatat e ndryshme ndërkumtare, por Kosova nuk ka nevoj për islam politik. Kushdo qoftë, qoftë gjylenist i nderuar Berat, i kemi shkollat e Erdoganit që janë gjithashtu politike që i keni licencu, edhe mas një kohë mundet marrë dikush më pshelni edhe këtu. Drejtoj Ministrisë Arsimit, jo mua. Bile unë kam qenë prej të parë si kryeministër i vendit që kam qenë shumë i kujdesshëm dhe kam veprunë këtë drejtim. Qeveria juaj i ka licencu shkollat e Gjylenit me Metakifin, Guan Enver Hoxha i tjetë licencu, zëti prezident. Ma herët jenë licencu. Bashkë kanë qenë atë. Atër bile bashkë kanë qenë. Problemi është tu, po pajtojmë, zëti dhoqë. Të smushmi ndalu ekonomin e lirë, qëfënë si këtërin e arsimit. Që ne s'kemi nevoj me zjedhë me Erdoganit dhe Gjylenit. Problemi është që ne s'kemi nevoj Unë respektoj raportet institucionalin me shtetit Kosovës dhe Turqisë dhe jo ideologjin e këti apo ati. Prezident, në shtetë bashkëmet Amerikës, paragjykime, paranoja, konspiracione, shtetë bashkëmet Amerikës është azil politik Gjyleni, pra baba i këtyre. Ata nuk e ekstradojnë. A kiti fakt që ata kanë qenë Gjylenist? Kështu po thë Turqia. Po ti tash bibisë Erdoganit. Po pra... Se po të i besën? Po, i besoj që i kanë shtinë burg. Po, mirë dhe po të këtë, ta jënë deportu për gjylenit. Ti edhe po i besën nga njëherë ati, edhe ka jeshtë po i besën. Unë i besoj plëtsisht prezidentit Erdogan që këj ka marrë mi persekutu si gjylenit. Mirë dhe po se ka bosh teti, kuptani, do të të kanë dollë deformimin në procesin e respektimit të mekanizmave teknik. Kaqë. Zoti Thaçi, dilema kjo. Sa pas vendim politik. Si është e mundshme që dy zyrtarë të cëtët nuk kanë pushtetin kryesor në Kosovë dhe pa një urin asnjërit, si pas jush, pej tre liderve të shtetit, ose pej dy liderve, edhe pa një urin juve, të fusin Kosovën e një konfliktit së i sështisoj. Ne i pajtojmë, unë pajtojmë, a plësesht e njësë do të hymë mes Erdoganit dhe Gjylenit. Por ne kemi hyrë. Dhe që është e mundë shumë tash, një dërhyrje të tjetë, kalën e jeshtë i grejusit. Ju se keni kërku shkarkimin e shefit atë i, se keni kërku asë njërën nga veprimet e cëtë ka ndodhë, pra keni heshtë në një sen, në një problem të cënë Kosova nuk ka pas nevoj të hyjë. Oke, tash, a më nëshme më të gju? A më nëshme më të gju? Po, në kërësirin atë më të gju. Në aprovimin dhe beratit mos më në të hyjë. Realisht është mje që formoj farë komisioni një parlamentar e ti marë. Ajë komision është mje me shërtu gjithë procesin që ka ndodhë. Kur është dhe që tjetë aty? Mon tjetë me paragjukime, mon tjetë në ndejë ose këndejë. Por, unë edhe sot besoj, e kom të ndodhë majrat, njëzit nuk shkarkohen me emocione dhe yryshe politike, me mon qafë një ose dy. Për muaj, Ministri Sefe ka qenë një i shkelqyë që do t'i mungon Ministrisë mbranshme. Po s'të ka njëftu, zoti kryeministë, po mirë, po se ka obligim, a i mumë më informohet. Po e ka shefi AKI-s, të paktën. E ka shefi AKI-s, nuk mundemi... Asëmi largim të, apo ekstradim të qytetarve,
Një, 314. Kështu që njerëzit na duhet me respektu, duhet me nderu, nuk duhet veç me marrë veprime të nxituara politike, emocionale, apo... Unë mendoj që gjërat, nëse shikohet në rrafshin profesional, përgjegjësisë politike, kushtetuese dhe ligjore, mendoj që atë ditë, dhe ka mesdite, kam pas kogja reagimet, apo veprime, apo një situatë heshtjes. Për e tyre që e kanë ditur. Jënë për e të parve që kom reaguar... Jënë kënë reaguar 7 pas dite. Në, jënë për e të unë e di me takime që kom... Statusishtë. Po nuk mund të reagoj me... Unë nuk mund të reagoj me emocione dhe me opinionet e këti apo ati portali. Unë reagoj në bas të informatave të mekanizmave institucional të vendet. Mua deklerate politike... Mua deklerate politike nuk ma shkruun asë një portal, asë i gazetarë përshkruin bi argumentet dhe faktet e institucioneve për kace. Dhe nuk reagojnë bi opinionet e zjarta apo militante të këti apo ati opinionisti. Një nuk përzimin kompetencat juja, prezident, një nuk përzimin prezidencat prezidentit, po është e drejtë e jona plot me dhonë analiza për veprime. Nuk është e drejtë e plot me... Oke, ju mund përre shqiponi apo me konstatu. Asë një veni bashkimit e Europian nuk ka deportu Turq në Turqi. Po mi e përpajtojnë me ty, tash do të ndodhë, ju pyt, a ke qeni informum, ju të regovat, nuk kam qeni informum. Pyt, se shka po ndo, jenë atë përgatitur njëra, jenë me duke pritur një raport për gjithë mekanizmëve theksova, prej Ministrisë e Mrenshme, Policisë, Ministrisë Drejtësisë, Ministrisë e Transportit dhe AIK-ut. Bi bazën që ati raporti mund dërtojtë qëndrimi shtetit. Kretë të tjerë që ka flasin, flasin për interesa politike, akuzuse, shpifse, denigruse, paranojake, konspirative. Cili është qëndrimi juj për deklaratën e presidentit Erdogan ndaj kryeministrit Ramush Haradinaj? E pa nevojshme dhe pa qëndrushme. A pini ju, Alkohel, sa e ka akuzura Haradinaj që pinë raki? Unë pi edhe verë, edhe alkohel, se kom... Sa ju mërë me Haradinaj që pinë alkohel, pra, ishte një... Po, alkohel pi, të thëmë drejten rallë dhe pak, por verë... Pse zë t'i thonë që i regut, po, mos e matë një... Jo, që shikha? Jo, ajpe mot, jo, ajpe mot, jo, ajpe mot, jo, ajpe mot, ajpe mot, e dohoni pi mot, të sa që si bila alkohol pi bilis. Ja, masëm në nivel alkoholin në gjakë, zë të kërkujt. Që shikha, mos e matë një leadershipin, mos e matë një qëndrimet, apin qajrusi, apin verë, apo apin rakidikush. Mendoj që... Se që li prej neve ka jetën e vetë, ka preferencën e vetë, qoftë veshjes, qoftë preferencës sportive, qoftë pjesë, nuk e bon ma burë të mirë, dikush nëse pi shumë raki, e dikush ma pak, që pi dikush tjetë qaj... Sos kjo teme ju, në teme Erdoganë që përpërzit... Ju po folit ashtë ka pi raki, a pi raki, po përpërzit... Unë e pi edhe qaj rusi... O pi me dhe na, edhe alkohol edhe qaj edhe qaj pi, edhe hajë mabër edhe baklava... Kreti bojmë, po Erdoani prit Ankaras për përzijet kush që apopin në Kosovë? Po në Kosovë përzijen shumë kush ka bojnë Kosovë. A bojnë mirë? Do që në ndihmojnë bojnë mirë, do që përzijen së bojnë mirë që. Bilet, a thëmë drejtë, më kam qenë për kritikëve matë fort të frymave të rezikshme që ka në ardhë mas luftës. Dhe ju e deni, qëndrimin tem në vitin 2014 këndër njëzve që në gjallin e falloj fundamentalizmi në Kosovë, që pretendoni me dërgu njerëzit në Siri, apo që i këshë ndërguar atje. Ka qenë qëndrimi im shtetëror që ka vu të gjitha mekanizmat institucional shtetëror në luft kundër këti elementi. Po qëndrimi tash mërta, është në raport me islamin politik. Nuk shkë kërë me raport me islamin politik, nuk është që ke pas. Islamin politik për konsiderojme edhe vërmëtarin e gjenistve edhe të Erdoganistve në Kosovë. Nuk është që keni pas qëndrimi tila. Për mu më të kazu drejt vlazin, po vlaj motër janë. Ska në i dalim si ajësial, islamin politik për mu është të rëzikshë. E keni pas një islam... E kemi një islam tradicional. Së përflasim për islam një zi fejt. Shëri tolerante. Unë dijem krenar që jemë president një vendi me një mbështetje masive pro-amerikane, pro-NATO, pro-evropiane. Unë mendoj që nga një herë, duke dashur me disa prejudikime dhe konspiracionet degeneruara, mund të themi lirisht, që paraqiten vendi mund dëmtohet, për ju thëmë shumë hapur, kush dole të amersit donë, edhe mendoj që
pretendimi me nda njerëzit ajnë besimit islam, ajnë besimit katolik apo ortodox, beso nuk i bën derë kërkuj. Unë kam qenë i pari pas lutës që kam kërkuar dhe kam vu iniciativën për themelimin, për ndërtimin e katedrales në Prishtinë. Po, po, kjo këtu që është. U themelin kemi qitë bashkë. Politike? Katedral politike. Mirë dhe po që unë jëmë krenar. Dhe politike, që të njëmë krenar. I kam me, doktor Ugo. Më kanë akuzu, bashkë kemi qitë themelin, bashkë kemi... A ka mundësi ju, edhe se cili politikan tjetër, mas më përzim për në fesë. Pra, mas më hiqë ka feja. Pra, që kjo është shteti sekular. Po mirë, do ne kemi respektu një kërkesë të komunitetit katolik të shqiptarëve të Detroitit, të Chicagos dhe të New York. Pastaj do ne respektu një kërkesë tjetër të komunitetit musliman, e pastaj edhe një të protestant, e pastaj edhe një të katolik. Edhe xhamin e madh kemi, edhe xhamin e kemi nisur, pse po ndërtohet nuk e di, ta them të drejtën. Po edhe protestantëve nisëm, edhe tek. Ata edhe nisëm sa më tepër tolerancë. E po, ju të me... kena shëndru fen... Po mi, shka me po tash, me mshel monumentet fetare, me posin kote në rrëgjë gjitha... Jo, vetëm u do shtetin nga feja. Pra nëse në kam mundësi... Po shtetin ndam shtetin nga feja. Ju i keni pas në PDK, kam qenë edhe në atë ku... Ka qenë koalicion. Koalicion me parti me prirje që kanë kërku, pra ndikime fetare në shtetë. Partia Fjala, Partia Drejtësisë, gjitha këto kanë qenë me motive me stan politik. Pra, do t'i thonë që nuk është qeni kon i deklarum kundër islamit politik, është e vërtet që keni qenë deklarum edhe shteti i Kosovës ka funksionu, ka bën një luftë ndaj terrorizmit. Po, jo ndaj islamit politik, dëshush për vota e keni afru. Se po do të më përsërit shpesh. Këto besoj që na e pra. Unë jam jo staj protokoll. Okej. Okay. Se sot çashtu. Ajo është dëshirë apo mendimi juaj? Jo, dëshirë. Jo, s'ka të bëjë. Me paraqit situatën kështu si është. Por po them, un kam qenë jam dhe do të mbetem gjithmonë kundër islamit politik. Jam në favor të respektohet islami tradicional, që Kosova është shembull i tolerancës dhe mirëkuptimit, shembull i bashkëtesës së feve të ndryshme. Unë më shpesh vizitoj, apo mund të them drejt se aq sa vizitoj kur shkoj në përbashkësi islame për Bajram, vizitoj edhe katedralen, vizitoj edhe komunitetin serb, kishën ortodokse. Mos u shqetësoni prej tolerancës fetare, prej vizitave të njerëzve të tjerë. Përkundrazi, jo, shteti nuk përzihet, nuk do të më bë politikë as mediat me këto gjëra, me nxitë plasaritjet e ndryshme, kom lexu gjëra të ndryshme që më të vërtet janë nganjëherë shqetësuese, prandaj Kosova ka identitetin e vet. Kosova ka identitetin e vet evropian. E ka identitetin e vetë edhe fetar me respektim privat të secilit kush do beso ka dorë, por edhe asko nuk do të lejojmë që ne të zonë me tipë si kemi... Në nëzirën nga qështja e deportimit, jo, të qështja fetare. Jo, pra, të qështja e deportimit edhe raportet me Turqinë, zoti thotë që jeni akuzu shpesh për lidhje ngushta me Erdoganin, me Turqinë, investimet të mba këtu, shkenes politike. Edhe për mishve armishve politikë. Ka shumë investitor okay. Turq, edhe këtu me radhë që ju kanë akuzuar direkt ju. Mirë. Kosovë ka investitor edhe amerikan, ka edhe evropian. Jo, çush ma pak, tash vetë. Po do të bëjë ndonjë problem, po ne ai gjë që kanë. Shikoni senet me statistikë dhe me shifra, jo vetëm me paragjykim, vetëm me mirë të mirë. I pasni harrosat. Veç aq i ku mingu. Se tash tregoj kështu. Investitorët turq vetë ndonë raportin e bashkëpunimit me shtetit Kosovës dhe Turqisë dhe ardhës e investitorëve turqë. Në fakt janë pandoshme. S'ka gjë të keqe pse kanë ardhur. Po janë pandoshme. Po është opinion. Biznesi Turqisë është në dorën e zotit Erdogan. Po mirë, dhe kjo është opinion yt. Jo opinioni. Po ti është opinioni mediave kryesore botërore, pra mediat më kredibile botërore. Okay. Thonë se zoti Erdogan është njëkohësisht. Okej, okay. Debatin tjetër do të zhvillojmë katedrale për xhamit në Kosovë për fetin islame. Okej, okay, ose debatin tjetër po them për fetë në Kosovë shkojmë në xhami ose në në katedrale zhvillojmë me morëm edhe në botë kuptimin tim zotë prezident Erdogani duke përfaqësuar Erdogani nuk është Turqia. Okej. Pra është prezidenti i Turqisë, po jo Turqia. Shteti i Turqisë është ai që është. Ne e dimë që lloj gjendje media të lira atje e drejtat njerëzit. Vetëm mund ta them se edhe kur ka ndodh zhvillimin e 2014, 2015, Kosovë ka qenë për vendet para që u deklaru, dhe i ka shikuar se qëllu qëndërimi SBA-ve dhe i bashkimit evropian. Pra ndaj, krejt këtu që po thua njën të pa qëndruh në njën rren e kuluar. Investime që ka ndodh, qëvë në aeroport, apo në kecë, unë kam qenë kryeministër. Besoni ju se jo, por kjo është e vërtet, e mundu me shkru dhe me fu që ka doni, të autostradin Amerikan me ta. Po, me ta. Mirë, tash. Ato si investime, ato i kemi si... Ato e në shpenzime. Ato e në shpenzime. Po investimet në aeroport dhe në kecë. Kretë procesin nga zeroja, deri në fund, është të dhequn nga USAID-i, nga përfajsus,
të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe ka qenë proces i konkurshmërisë lirë dhe i transparencës së plotë. Çfarë do të thonë zoti Thaçi se keni sjell ju kompani turke, po i kanë sjell amerikanë? I ka sjell konkurrenca, ekonomia e lirë e tregut. Dhe jo as kryeministri Thaçi në atë kohë, as presidenti Erdogan, po i ka sjellur konkurrueshmëria dhe vlerësimet që kanë bërë ekspert vendor, ndërkombëtar, këshillën ndërministrore, por po thon përsëri, ka qenë i hoqur nga prefasues të USAID-it. Ajo ka qenë vetëm aspektin procedural USAID-it. Procedural, teknik dhe profesional. Teknik, USAID-it nuk kallëzon. USAID-it nuk vjen me konstatime sa të mëdha. Po mirë, të tashmë rrisi, shose u kuqe pak, po kjo është e vërteta. Jo. Kjo është e vërteta, që ka qenë aspekt teknik, profesional, madje ka pas ekspertizë. Jo. Ekspertizë e vlerësuar lart, po USAID-i tregon procedurat ajo ndjek si duhet, po USAID-i nuk tregon sa ka çmimin. Kece, e unë përsupozoj që edhe ju i bindën. Ai ka qenë, jo, të garantoj se ashtu si kam ditë. Ju i bindën që 20 milionë televizion, ja, televizioni ku mpo ku i ndal konkurshmëria ka qenë live në televizion. Unë besoj që sikur edhe për aeroport që ka qenë live në televizion, kaq. Po nuk kam arsye të mos i besojmë njerëzve që punojnë aty dhe ekspertizës ndërkombëtare. Unë besoj që ju jeni bindur sot që çmimi për 20 milion kecit është spaku edhe 10 fish mashtaj të duf mushit, siç ka ndodhur në vende të tjera distribucioni. Vlera tela është më e madhe. Pra vlera alumin me shit me shkri, kish bë mashtrajt sa kena shit. Po tash. Pra nuk ka procedurë, çmimin se ka çmimin se ka përcaktuar as kryeministri, as grupi ndërministror, çmimi përcaktuar në konkurrencën e lirë. Ky është argumenti pa kontestueshëm se ka njëri gjallë Kosovës në botë që mund të konteston. Pra 20 milion, ju mendoni që është çmimi real i distribucionit? Që Maqedonia ka shitë 200 milion. Ta është që është diskutueshme sa është çmimi dhe sa ka shku, do thotë, ky proces çfarë shifre, por unë vetëm atë garantoj në konkurrueshmërinë e lirë, në transparencën e plotë. Pa i biznes... Për mu këtë dyja më rëndësion. Të tjera të jenë që është i tjera. Okay, nëse... Së përcaktoj çmimin unë. Jo, vetë ke qenë dhe poter. Jo, se përcaktoj çmimin unë. Çmimin bazik mundet në çështje me interes nacional, çu mundet qeveria me përcaktuar një çmim minimal, një prag. Okej, okay, këtë thërën e ekip të ekspertëve okay. Edhe tregon që jo, shkon, nuk po mundon në botë me tregu se çeveria krijon atë, jo, çeveria krijon bazën e mirë ligjore, 2 atmosferën e mirë biznesore, respekton tutem konkurrueshmërinë, e imin ekonomitë e lirë të tregut, dhe qeveria ka vendos, mos më shit aksosit 300 milionë edhe pse e ka fituar PTK-n, me një moment janë tërheq, kanë thonë se bëdojnë me shit. Ka pas më shku në kuvend, nuk është dërguar në kuvend apo në procedurë sipër ka ndosë zgjedhje të. Po ka shumë njëjtë distribucioni, mund dal si PTK, jam më shit 300 milionë sepse na u duket pak. Edhe më thonë dhëna me shqitë mashtajtë. Grupi ndërministrorës qeveria ka vlerësu se do të me dërgu edhe në kuvend, o në vetë nuk i kam nënshkru. Këtë që është në nëshënërisë. Andë është në PTK, ja përshënë shqitë edhe për 300 milion. Ja, ja, ka qenë proces shumë madhor, ka qenë aktet e marveshjes të përfshira që të kalojnë gjithë procedurat institucionale të vendit. Nëse s'kemi një pyetje tjetër për raportet me Turqinë dhe deportimin e 6 bilionezë, në fakt do të kalojmë te një temë tjetër, demarkacioni. A u te më ma preferuar se na kam ju keni qenë konsistent pak për fillimin deri në fund 3 vjet pak. Ju keni qenë konsistent për fillimin deri në fund që kjo marrëveshje është e duhur edhe nuk Kosova nuk ka humbë territor në këtë pikë. Kam qenë prej fillimi jam sot do të jem për jetë që marrëveshja ka qenë e drejtë, e saktë, e qartë. Megjithatë u kemi humbë 3 vjet, i kemi humbë 3 vjet të kot, çështje inekzistente, kauza plotësisht e rrënshme, mund vjen mirë tepër që sot edhe ata që në kundër demarkacionit, ditën e votimit, Duart Rukitshin u përçafoshin me zveti. U dash një marrëveshje, u dash një marrëveshje. Zoti president pro. Astrid, vetëm po, pak. Po, sa po duket një jetë. U dash një marrëveshje mes jush. Jo, Astrid, ke qenë kritik për demarkacionin. Ha? Jo, jam kritik. Kom qenë kritik për marrëveshje. Unë mendoj që marrëveshja do të mori shirtu. Unë mendoj. Po çu do të marrëveshje mes dy presidentëve përfshin në fakt edhe edhe marrëveshja mes dy presidentëve. Edhe marrëveshja e parë. Edhe marrëveshja e parë, tregoj ti. Edhe marrëveshja e parë. Na lutem. Apo ke bëvë që mbashtur Ramushin. Faktikisht në më pas po të sinqerisht. Sinqerisht ju thon vje kesh, po duhet largoni prej konspiracione dhe paranoja vetë pa nevojshme. Ne veprojmë në përgjithshmëritë lartë kushtetuese dhe ligjore dhe vendimet politike që i morëm në interesat vendit dhe jo mja hedh njëri tjetrit. Shumë mirë. Kemi qenë të koordinuar me kryeministrin Aradinaj në çdo hapçe e kemi ndërmarr.
Kryeministri Adinaj ka tregu një fleksibilitet në kuptimin e asaj që duhet me shku drejt një agende që është e nevojshme dhe do mos doshme për me leviz për para. Unë e kuptoj se nuk ka qenë e let as për Zotin Aradina, si ku që nuk ka qenë e let edhe për mu me shku edhe një herë në Podgoric, mu ullat i 7-8 orë, 9 orë me diskutu me kryeministri, me presidentin Vojanovic dhe me liderët e tjerë të malit e zi. Edhe në marveshjen e parë, kanë qenë gjerat e njëta të përshira, vetëm i kemi borë me fjallur tjetër në marveshjen në marveshjen mes dy presidentve. Dy pika e keni specifiku. Dijem te për mje që ajo marveshjen mes presidentve të dy vendeve e ka lehtësu. Unë dhe duhet të jemë përëndrus në gjithë deputetve që kanë votu për përgjësin e larë që ka tërgu kryetari Kuvendit Veseli me durimin e ti për mjafru kërskene politike me votu. Përgjësin që ka tërgu Zoti Haradinaj, Zoti Limaj, duhet një vlerësim të lartë, jenë drejt për drejt, ish-kryeministrit Mustafa, për përgjësin që ka tërgua aj dhe partia e ti. Po edhe, në fakt, edhe diso nga PDK me herë kanë qenë kondër, edhe nga PDK edhe adit kur vrapëshin me votu, mendoj si është një evoluim kulturor në vendimarjen e institucioneve të vendit. Demarkacionin ka shliru, po ta shpyrtja... Po, po, demarkacionin një farfon me të ka shliru, zoti prezidenci. Jo, mësum ka shliru, po shliru, shliru një kona ta që se votë, pa shliru një kona ta që se votëshin dhe dishin se kanë gabim. So në po prej ditës po shumë i qe, shumë i relaxu. Po ta shumë po të pyrtë, që ta pëpës, nëse këpë zoti prezident tha që nuk e kom pas me mashtru Ramushin, atër në qofë se nuk e ka pas me mashtru Ramushin atë marveshin, kur i përmenë aty dy pika, kull në Lëçakorin, mësja orë ka pak ka pozicioni e më që bënë vakiso kom bashmirë? Jo, unë mendoj, tash në përpushmëri marveshën e gushti 2015, në 2000 dhe të marveshën e fundit dhe deklaratën e përbashket të dy presidentve, gjerët jenë shumë të qarta, mund të kemë një vlerësim prej pikës A deri në Z, që ndodhë në gjdo proces të demarkacionit të vendeve të ndryshme që kanë opinionet të ndryshme për gjerat të ndryshme, kështu që ju keni erë në pozicionin tim të para 3 viteve, veç keni... Jo, në komision një, Albini, ju ka thonë, Albin Kurti, e preferoni shumë Albini, ka thonë se deri në marveshën e demarkacionit, Ramush Haradinaj ju ka pasë ndorë juve. Prej përfundimit asaj marveshë, ju e keni ndorë Ramush Haradinaj. Keni në komend për... Asë e kom ndorë, asë unë kom ndorë, jemi partner institucional që ponojnë për të mirën e... Po këtë zonë e që të një ju... Zonë e që të një ju... Që e më të vërtet e pa që ndryshme, sepse raportet të unë të bashkëpunimit janë të shkelqyra, edhe me kryeministin Haradinaj, edhe me kryeministin, edhe me kryetarin e Kuvendit Veseli, edhe me zotin Lima, zotin Pacu, edhe lider të opozitar. E kom informuar dhe vazhdimisht e kom majt në gjarje të informuar lidhën demokratike, zyrtarët e tyrë për tërë procesin që ka ndodhë në Podgoric dhe marveshën që kemi arritur me presidentin Vujanovic. A ka ndryshu që është merit e njerëzve demokracioni dhe ka hapë rrugë sigurt vendit. Jo, përdu me qenë një tem tjetër. Edhe për asociacion. Shini sot, ka lej asociacioni, a reagon një rizion. Kalos. Madi, jo, do të promorë vendimi, u të me luk, shili, menagerial. Se të ka qenë dy kauze, njëra demarkacioni të kry, me përqafimi dhe duart rokitje. E dyta asociacioni, me heshtje maksimale, dhe madje dhe prej atyre që kanë pasur kauze nacionale, tash nuk po delë zajednis, po delë diqka reformuse. Rëzaj që ka ta kushtetuse zajednis. Zoti president. Zoti President. Oke, gazë në sjanës dhe veprimet dhe shme ka pasë edhe pas vendimi gjukatë. Zoti President, kalujem të një tem tjetër. Shë që këtë dy kauza që e në kodë dole si kanë qenë të drejt ato vendime që kemi morë me Kryeministrin Mustafa. Qëtu t'jopim drejt nga shumica panelit në gjithë pikë. Kalujem të një tem tjetër. Jonë këtë, jonë... Jo vëdëm këtë pikë, po ato gjera që kemi nënshkru, e kemi respektu kushtetutin, kemi respektu ligjë dhe interpretimet politike, unë i kuptoj, po nuk o mi e mi hup ka 3 vjetë, se sot vizat i kishëm të krymë, mi pa krymë demarkacionin në 2015 në asociacionin. Folim, zotë president. Mirë dhe po tash... është fol një pritë tema që e gina diskutu shpesh, edhe në këtë avullin, ka qenë mundësia e shkëmbimit të territorit me Kosovës. Dishka ati, lasë është folur kur, asë nuk do diskutuat, asë nuk do të ndohë. Në takimet e juja, pra... Ok, ma si përkërkoni ma shpejt me përmbyllë dhe intervjistën përgjigjë shkurta, dishka ati, së është diskutuar kur, nuk do diskutuat dhe nuk do të ndohë. Cilë qëndrimi juj për këtë tem? Po, kjo dë
nuk diskutohet dhe nuk do të hapet. Shumë kush ka thonë që kjo ndoshta mund ta mbyll pra çështjen e kontestit mes Kosovës dhe Serbisë, pra që një zgjidhje. Ka disa akademik kosovar, ka disa opinionist kosovar, ka disa lider, por nuk mendoj se kjo çështje është zgjidhje, përkundërzi sjell probleme dhe treja në tërë rajone. Nuk do të ketë as autonomi për Serbe, sepse apo në periudhë 20 vjeçare sa shikojnë me dhoni farloj autonomie për ta të veçeverisë në veri dhe pastaj mu deklaruaj asjel ndarjën e Kosovës, sjell konflikte, sikur që nuk do të ketë as ndarje. Okay. Pra nuk do të ketë as autonomia, as shkëmbim, as ndarje. Kjo është përgjigjja ime. Këtë temë, zoti Edi Roma? Po më nuk e ka diskutu kërkoshi, se s'ka pas nevoj me diskutu, se gjendrimi e më është i qartë jetësisht në këtë drejtim. Nuk ka nevoj kërkosh me më hapë këtë mohabet që nuk është punë e ti. Por i ndëgjeve me endi opinionet e akademikëve të Kosovës, të liderve lokal. I kom dëgjuar me mendje edhe në takimin e fundit që kishëm liderët e Preshevës që ishin shqetësuar për nostrifikimin e diplomave. Po. Vim më herët falem Shkara zin fakt për raportet e juja se për shumë me... Po, ja, të përgatit. Po, shtu përgatit. Ate ka me një liber, ha, liber, se ku... Jo, të galëm. Aste se vishë të shkru të libra... Lektyre, kështë që do të më ta në shkru. Unë e bërati e kena marë, ma e. E dhe të parë, si gjithmonë. Okej. Okay. Ta është të zëmë vëmendje. Zotë i president. Zotë i patë për parësin me lezu. Në nënvizaje. Është folë. O shtë spekulu... Ka fa që do të bërë një recension, po për i mund dhe shka... Jo, jo... Në me bojë stash një intervjisë është këtë në bojmë që stash një intervjisë është këtë në bojmë recensionin. Jo, po më interesojnë raportet e juja me Zotin Veseli. Është raportu për një takim tensionu në rënë mes liderve pas dëpërtimit... Janë raportet bashkunimi shumë të mirë, dojnë raportet dhe misore, ekselent. A ka qenë tensionu me një drejke juja në fakt, kriministi nuk është që se pohoj në një mënyrë pas dëpërtimit të gjylenistëve ka qenë një drek në rënë e në një rësarë në periferit Prishtinës ku tha që ka pos tensione me Sjush dhe Zotit Veseli. Kur shta kryeministri? Jo. Nëse ka thonë kryeministri, atëherë përgjigjëm. Nëse s'ka thonë kryeministri, atëherë janë disponime. Janë disponime. Po, nuk e dijon se kom dëgju kryeministrin të thëmë të drejten, po aja që mund të thëmë është bashkëpunimi shkëqyër, edhe institucional, edhe raportet misore, edhe... Nuk do këtë kështë zotë i thashe, se tash për ju pësë, po dhe me hinë këtë tim... Edhe me kryeministrin... Qa, vish pak, të nalim të raportet me mikon të uaj, Veselin. Dhe më thonë, kër i këshim rastin e deportimit të gjasht turqve, zotë i Veseli e kërkoj dërheqen e shefit AKI-s, e kërkoj dërheqen, tha e kësha kërku me njerë dërheqen e ministit punëve të branshme, ma dje shefit policis, edhe tha dhe një gjë tjetër. Tha, nuk do ndalimi me kaq, do shkojmë dhe i në fund. Tash, që kjo fund, u dokë si kur po të kërkon ty. E në qofë sa ka të kërkon ty, do me thonë, a është që kjo një farë fundim mes të raporteve, mes thotë që gjarëpret. Jo, së është dëshirë, s'kam kur farë dëshirë, është për të bëj pytje. E di që s'kime të regu sakë, s'kime të regu sinqerisht, pa a u prish kjo e rania mes gjarëprit e lullit, a ju. A su prish, asë në prish, asë pjev jeki kasa veti, në që nuk prishët. Jo, qërë, këtë kushë njojnë, thonë si u prish, së prishë një kur, ato pedi, po mu pëmdokët që këtu kam rrinë një fazë ku gjarëprit dhe lullit nuk janë mo. Kushë do të shirante me mërin këtë fazë, po nuk do të ndohë. Kështu që as ka ndohë, as ka me ndohë. Atë deklarimi që ka dhonë kryetari Veseli, naturisht se aje di se mi bazin e qka, mi bazin e qëllit argument ka folur dhe edhe një më shku deri në fund. Do më thonë, ty s'pjashe për të madhe hisht, edhe nuk s'pjashe për të madhe miku të tuaj të ofërt, faktin që dykun mas iniciatives për gjykatën speciale, mas dyave publikoj një letër që tha, jam kundër kësoj, dhe që kjo e veprimi ka bushëm. Dhe më thonë, nëse i shohim 3-4 veprimet fundit... Presidenti nuk i komentën deklaratat as një lideri politik... Tash po flasim për mikun. Po mirë dhe mikë dhe lider, po ajo është të kjo fundi lideri partijës matë madhe në vend, unë nuk om nëj kote ka obligim të ndërtoj qëndrimet e vetat e pavarurat qëndrushme, funksionale, që në përbëshmërisi që ka ndërtuar me rrët në interes të shtetit. Por në farforme, Zoti Veseli... E ka përvojën e dur, ka përgjësin maksimale për këtë vend, si ku të tjere që kanë përgjësi institucionale, si president, edhe kryeministja Radina, edhe të tjere. Ato që po kërkoj, nuk do të gjithë. Po kërkoj, në fakt pedi, po s'po e pranën. Në regu, por shumë interesant, se ose e bërë shumë zemërgjër politikisht, që si në mësu me të po... Nuk një opinion, si t'i e po... Se u tërgove zemërgjër edhe nda... Pikërsh që është nëzirë libri për me folë, unë për vetë, jëtë e tjertë për mu.
A ki diçka për librin, bro? Kisha në përdume vëmendje me nënvizime. Kur për promovoni dhe ku, zotit? Po nuk e promoj se nuk o librim. Êshtë promovu në Londër nga autorët, është promovu në Paris, më në që do të promovot edhe në tëso qendra evropiane dhe në SHB. Zotit prezident, ju po thoni që se keni pagu librin, apo ju? Po. Kush e ka pagu? Në letrit që i ka Jeffrey Nice, që i ka që, pro kjo është letra. Êshtë rene kulluar, është shpifje. Ju ka dërgu ambasadorit, kemi bisedu me ambasadorit. Êshtë shpifje, autoret... Në liber, zëtë prezident, liber në juj, në këto këtu shkrun, Sir Jeffrey Nice was hired by Thoci to advise, pro libra juj thot që ju keni pagu Jeffrey Nice-in. Në faqen 206. Ju mund të kontaktoni me autorët. Autorët jenë kontaktu tek... Kanë kontaktu me mu, kanë pas dëshirë shkrujnë diçka për Kosovën edhe për zhvillimet në Kosovë. Jëmë intervistu mbi 20 orë, gjitha që kanë shkru drejto një autorëve. Njona për autorëve, Suzy Jagger, është gjithashtu pjesë e pagesës. Nuk është e vërtet nga ona ime, jo, ata se komunikojnë me zveti dhe marrin opinion në autorët nga Jeffrey Nice për tribunalin e Hagës apo për qeshtje të luftës o qeshtje të tyre, nuk në punë e ime. Onë marrë për gjësi... Zotin Jeffrey Nice, zotin Thoci... Onë takoj shumë njerës, kretë njerës e vinë kësorë për vizit... Dyvjet e punë, a ke taku ndo njerës, zotin Jeffrey Nice? Mundo që e kom taku, po ne një jemi shumë njës, ka nërvejshën atë... Në liber thë që është pagu, në liber në juj. Jo nga unë e ime. Nga unë a kuj? Po nuk e di, pëtë autoritetet tjera... Qeveria? Po nuk. Po pëtë autoritetet ime, në qëtë pe viti 2014, se më qeveritë e dhe. Ju keni qenë ministrë i punëve tjashme. Ky thëtë, në Jeffrey Nice letën që ja ka dërgu edhe ambasadorët... Po të hjeki Marokën. Ju s'po ma hek Marokën? Jo, po të hjeki. Se inë të parë që keni shkru që libri është paguar, nuk është të vërtet që është paguar. I kemi dokumentet, zë të thashin. Jo, është të vërtet, dokumentet nuk janë valida. Ato asë nuk janë... është interpretim yti. Jo. Po dërgoj letra Jeffrey Nice e të vërteto, dërgoj letra autorëve vërteto. Kemi diskutu me zotin Jeffrey Nice, kemi mailin e ti të fundit. Oke. Edhe i cili thët që po takuna me thashin tash kur ishit ju në Londër në promovim të libet. A ka që në promovim, natyrisht po në sëmën e ta hjekë i one, edhe komisionit e partive, letë merën me liber, edhe parlamenti, kjo është libri... A është, a i qëndroni si libri më rapa, në gjithë deklarot, në gjithë gjithë që është thonë e këtë? Unë i qëndroni më rapa pas gjithë asoj që unë kam deklaru. Zoti, ishë prezidenti Ndjerë Rugova, në 5 raste konsiderot pjanetës kronik edhe në depresion, në librin e juj. Po, mas pare, prezidenti Rugova është të vlerësu që ashtu për juve, shumë njësës gazetarë në Kosovë, se ta kanë morë me siguri për juve. Ok, najna gazetarë, najna gazetarë. Klutëm, vizdi shka, klutëm, unë nuk është vlerësu prej meje. Êshtë këtu, pra, i kinë 5 raste, po, jo prej meje, heavy drinker, chronic drinker, depression, nervous breakdown. Unë e përja përcaktoj Rogerit edhe Susan Jagger, që po shkruina? Po, ju për promovoni librin, pra, po shkoni me librë. Unë i qëndrej mrapa vetëm asoj që ka unë kam deklaruar. Qëka kanë deklaruar ta? Të gjitha deklaratat është shumë signifikative, zë dhe prezident. Gjitha deklaratat për Rugovën janë në klop, janë presjen një diplomat anonim, presjen një zyrtar anonim. Po pytja ta, po pytja ta, mosë më pytë mu. Unë nuk jem autor. Ju pe promovën i librin? Jo, unë vetëm marë pjesë në promovim. Sa po ja dhatë gashit një librin me lecu? Po, mi marë pjesë, natyrisht ne jemi meqë dvjetër dhe... E qartë, e qartë. Shpesh kemi opinione krejtë ndryshme, por nuk e cënë respektin, apo nuk e lkundë respektin kur dhe njerëzorë dhe profesional. Asë për Astritin, asë për ty, asë për Leonardin, asë për asë një opinionist apo gazetar të Kosovës. Ashtë, zëti Ramush Haradinaj, portretuat si bodyguard, portretuat si... Pyti autor, të kështë, pyti autor, ju mu. Jo në regull është. Tjetër? Po në libri në juj, libri në juj është, se nuk... Po so libri, im, li... Pa që një keqe, zoti, prezident tash, po pajtohëm që nuk merë një përgjësi për që o shkru jashtë ta fjallë vetuë. Jo, farë, për kondra zi. Po nuk është që je pak e keqe, kështu që në fakt gjithë ishë partnerët, e partnerët,
por të tonë një liber kesh, dhe ju në fakt jeni, jeni qëndroni në një farforme ofër atë liber. Kam përshtypja nëse se ke lezu liber, kështë të fyshpoja po vini dhe pa lezu. Gash dhe në vizume. Liber se kom lezu. Dhe men, dhe jo, jo, i thash Gjerotit për liber së përzina. Gjerotit gash i lezoj t'i shka. Jo, jo, një njërë si Rambo, pra Ramushit e mërët si Rambo. Po dhe po është në regu të më thonë. Këni akuzu ju ma herët sësa. Jo, jo, unë edhe se të akuzoj, pra e akuzoj për këtë qeveri, se e akuzoj për gjitha. Pra, gjitha që i ka bo, pa pajtoni ju me qëndrimet, se është qështje ju në kazetarve, Rrugoven këna shkru dhe na për Rrugoven. Pytum ti mu që ka me ndojnë për Mosharetin e këta në përgjegjen. Që ka me ndojnë për Rrugoven, a është, a ka qenë idehur kronik edhe në depresion gjatë kohës kërë ka qenë në Rambuji? Unë, nga e që kam një ordon, me ndojnë që kom një ma mirë gati se shumisa zyrtarve të LDK-s. Si dhe mos mirë si janë, se ka një përgjegjen. Dhe LDK-n duke të një ma mirë se shumisa zyrtarve të LDK-s. Jo, jesëm karat, kem takimet e shumta, votimet e shumta dhe takimet ndërkumtarët e shumta. Naturisht, edhe presidenti Rrugova ka preferu verën, ka preferu edhe ndonjë pije alkeolike. Kemi festu ma dje dhe ditëlindjen e ti në vitin 2000, dikun në Athinë bashkarisht. Kështu që mos i shikoni përsëri njerëzit apin ujë, apin çaj, apin dhall, apin verë, apin rakik, apo pak. Raportet e juja kanë qenë shumë tensionuar në vitin 2000. Jo, në asnjë rrethon nuk kanë qenë tensionuar, për kundrazi, vetëm nuk koncepte kemi pasur të ndryshëm, por nuk jam nga ata që lutem, nuk jam nga ata që unë të lutem, lutem. Po, dikon ka 10 orë 2000 ditëlindjen, ose dita që datë ditëlindje ka qenë. Ishte ndonjë konferencë bashkë atje. Ne konferencë ndërkombëtare kemi qenë pastaj. Po çfarë ditë? Po s'ka keq, s'ka pas keq kur jetë. Unë nuk jam nga ata, unë nuk jam nga ata që njerëzit i lavdroj vish kur smuan apo kur e dim si kanë me dek. Pra jeni po merrni pjesë në promovimin. Se ka për shembull njerëz që ndaj Rrugovës 20 vitës ja kanë ndo zi. Sa ka qenë kryetar kemi shkruar. Jo, sa ka qenë kryetar, sa ka qenë president, ne kemi kritikuar vazhdimisht, pra si president. Mirë po, në njërin prej paragrafëve faqe 200, thot që Rrugova qeshte me Miloševićin gjatë takimeve që i zhvillon të Miloševićin. Që po në pyjtë mu, si më kontakem. Ju po e promovoni librin, në cilin Rrugova... Mjë të shumë po të pysë ty, a kanë qesh, a s'kanë qesh? Me Miloševićin? Po. E ke po ju që po promovoni, a pajtoni me që qasje. Po ti a ke po, ti a ke po, nëse ka qesh, ka qesh, nëse s'ka qesh, s'ka qesh. Unë spajtona me qasin që shkruan këtu që Rrugova ka kërkuar autonomi. Pra, këtu në libër e ki, që Rrugova në Rambuji është pajtuar në autonomi, keni qenë vetëm ju, thot libra, që keni ndaj trinat pa gjum, thuhet në libër, edhe keni qenë i braktisur për ekipin tjetër të delegacionit, edhe ju arritët me nxjerr këtë që e kemi sot. Është vërtet referendumin dhe transformimin në çka se kam nxjerr me kem gulsin dhe vendosmërinë. Ah, ka pajtuar Rrugova për autonominë në Rambuji. Unë do t'i nxjerr gjitha shënimet që kam bajtur atje dhe do t'i prezantoj si libër timin. Po tash përgjithë çka ka shkruar autor. A pajtoni që Rrugova ka qenë i pajtuar për autonominë në Rambuji? Po në realisht në Rambuji nuk është folur për pavarësi, por kam insistuar për referendum dhe kam futur në referendum. Cili ka qenë qëndrimi i Rrugovës në Rambuji? Ka qenë qëndrim pasiv, ka qenë qëndrim më kryim takimi sa më shpejt edhe që të arrijë një marrëveshje. Marrëveshje çfarë veç pak? Marrëveshje çfarë? Marrëveshje çfarë kemi? Me qendru trupa serbe në Kosovë? Jo, të gjithë ne kemi dashur lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Kemi dashur është tjetër, me luftu edhe me insistu është tjetër. Po tash historinë tonë e din qendrimet e secilit i din, gjithë janë botuar shumë libra, artikuj, shumica prej tyre janë mund të themi të njanë shumë prej autorëve kosovarë. Kemi lexuar librin po supozoj. Mos është e juaja. Atë që kam thënë. Ja, kemi lexuar librin si tërësi. Nëse kom përmbyllur, se s'kam nevojë me mund zitu aq fort, po ato që kam thënë unë kam autorizuar. Se keni përmbyllur leximin e librit edhe matutje. Po se kom pas ndaj nxitim unë me kry se të ke fondi se është diçka e panjohur për trazirat e Morsit, në fakt janë pjesë interesante. Po për trazirat e Morsit gjithashtu thonë që ju i keni ndaluar. Po kom marr pjesë aktivisht gjitha këtu nga Shebeja, kom marr pjesë gjitha. Sepse në opinion më shumë thotë që Bajram Recepi ka ndaluar trazirat e Morsit. Bajram Recepi ka pas një rol shumë të rëndësishëm edhe para çite çdo kohë. Të parandajmë këtu. A kemë drejt në librin? Në këtë jashtë librin. Okej, a keni pas në ikon intervjis më të gjatë? Jo. Faleminderit shumë. Veçan apo dy pyetje. Jemi kujtu si kemi edhe gjën tjetër se veçan një pyetje që sa kam. Kryetari aktual i LDK-s, zoti Mustafa keni pas, keni bashkëqeverisë me të për një 3 vjet. A keni pas këtë ditë? A keni raporte më me të ajo? U kam pas raporte shumë të mira, shumë korrekte. Raporte institucionale edhe miqësore. E kam vizituar, i më dëgjuar në telefon edhe kur ka qenë në spital në Prishtinë, kum dashur ta vizitoj, por ka qenë rrethonat e tilla, për shkak të fluturimit të tij në Gjermani, kam shpreh gatishmërinë me shkuat në Gjermani me vizitu sepse unë njerëzisht dhe familjarisht respektoj por edhe si lider, kam vizituar edhe këtu pas kthimit.
juroj gjithë të mirat dhe mendoj se ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në konsolidimin e shtetit. Po, është aspekt të njerëzor, mos e merrni tash, kjo nuk është ai. Ne kemi obligim të njëjtë tjetër, kemi qenë edhe në ngushëllime të ndryshme, kemi qenë edhe në vizita të ndryshme, prandaj nuk është ai diçka spektakolar apo që duhet me bashkë të madhe me... Jo shqetësoni nëse nuk vizitohen lider me një tjetër, nëse nuk takohen lider me një tjetër. Na nuk shqetësoni, është që është... Jo pisho se për ju vlonë barë. Edhe këtu nëse ka folë mirë për Libe, berat ma mirë ke folë ti, ka i herë, për vlesesh e për dykën si Barcelonën, apo mund si Mesin, apo si Klonin, kështu që në shtatë ka si... Me sigurit ka cituja, këtë i kaluhe. Nuk për mi shkep Libra të mu, fundit. Po, për batonin. Bënë ti, ju, për batonin një fështë. Një pytje për... Në breket, mos bëti një dy dretë s'nallë. Një pytje për gjykatën speciale. New York Times ka shkru që mundot që shumë shpejt ngritën akt akuzat të para. A ini ju t'informu si president i Republikës që farë pëndodh edhe a ka mundësi që të ngritën akt akuzat të para shpejt? Ne nuk kemi informacione zyrtare dhe gjithë shka tjetër mendoj se është spekulative. Politika nuk duhet të interferoj, nuk duhet përzije, duhet të dhamë bështetje, kemi kryo e obligime tona institucionale, si Kosovë, duhet jetë një proces kredibil, transparent, nuk kemi asgjë për të fshehur, duhet i besojmë sistemit e drejtësis, kjo qëndrimi. A ju kanë intervistu në herë, zoti prezident, nga tribunali, në qëfar dhe cilësie? Po, në vitin 2004, në rastin zotit Aradine, zotit Limaj, dhe ma vënë për zotin Limaj në vitin 2012 në rastin Kleçka. Tribunali? Tribunali ndërkomtar. Ky i rritë asha i bajtë në vizunat? Jo, jo, jo. Qëtë Libra dhe në me përkëthyrë Shqip? Edhe një pytje? Ka pas interesim në për... prej shtepije botusit Kosovës, po të kom drejtë në sjo marë, sa ta dohet mërë në vesh me autor, jo me mu, se së liberim. Cera shpi botusa, kanë pos? Po e disi kanë që e-mailat në rrëshën, po sjo marë, ta thomë të drejtë. Okej. A së të rrëta ki pyqin? Se këta të letë kësë në këtë dinë anglishtën, në nështë ta o mirë mjohë për këtë ju në mjohë që të kanë libre. U lidhë me gjykatën speciale, pas përdu me të pyqë për gjykatën speciale, se dyqysh edhe kjo pyqëja, sigurisht është a blënd, e keni një qënë e me të veta patutësh, po se këso pyqëja kjo. Pyqëja që përdu me të abo është... Jo, bashkë përdu me... Asë që më tutë në luft, asë të utëm sot... Për dite, për shta më dhëmë pyrë tja shumë... Dhe me pështu, asë dhe me pështu, kur kom pështu në luft, të tja e tjanë... Ja, pa mene, unë besoj që i ke pështu. Nuk e di... A keni dëgju, prezident, që dikush po thot që kjo raport i juj me Erdoganin është i lidhë me tribunalin special? Kjo kështu ke thot te, jo, të ti, jo... A ke thot te, jo? Ke shkruhe? Jesë të në kone me qështu. Që shka të zëmë ti mu, ku ke nisun, për të parë për një, pite. Jo, gjëthojnë që aja aksioni ka qenë një interes personal juj, lidhën me Erdoganin. Kështë të gjithë, thoma dikan. Po, në kuvend, kanë thonë një, është 5-10 minimum. E disi Apo të mëngon ty kuvendi dhe qeveria, sepse pjës njerës thonë që në 2019, zotë i tha që mund më këthi prap partis e qeveris. Realisht, unë e këmë potensua dhe maheret, asë nuk dhe të rikëthejmë në krytë partis, së pretendoj kur, asë që do të bëj partit e re, asë që do të pretendoj në e të rikëthejmë në posin e kryministrit, dy mandate në mjaftë, tri në shumë, një kopak, asje do të mendoj të marrë pjesë në gare elektorale për procesin për parlament e Kosovës, do të thotë si deputet, jo në gjerat përfundora njëherë për gjithmonë për mu. Nëse ndohë reforma elektorale dhe ipet mundësia zjedhjes e presidentit për mes procesit të drejt për drejt, do të mendoj thella do të marrë pjesë apo jo, nëse marrë pjesë e di që fitoj, kështu që s'kam një për një jemi përkushtu mi kryu agenda që e kam para vete si president i vendit. Që shpëdu këtë dhe këja që po bjerë në zirëja? Oshtë mendimi juaj për partijit politike. Unë naturisë prej ditë se jem zirëdo presidenta po pak maheret, kam dërzuar autoritetin tim edhe legal të pozitës e kryetarit. Shikoj punoj me gjitha partijitë. Unë jam president i vendit, por bindjet si kam ndryshu, bindjet e mija politike, por tash i shërbej, si kur që i kam shërbyr edhe me erdhe, ku kam qenë kryetari i partijës, ku më punu për Kosovën, edhe ku kam qenë kryeministri, ku më shërbyr vendit, tash si president, kam edhe obligim tjetër shtes,
kushtetues dhe ligjor çetëru unitetin politik dhe qytetar dhe gjithë etnik. Tash në qofse kjo rënje e PDK-s që thonë statistikat, s'po thojmë, s'po interpretojmë na vazhdon ta zëm. Është 22 që tash deltë poshtë. A do të thoni që nëse sheni PDK-n të shku 15, 16, nuk e aktivizoni atë deklaratën që e kshalon politikën, po s'po kom kujt mjalon. Me më kthyn kryet PDK-s për shembull. U thash, për mua rikthim prapa nuk do të ketë, nuk do të bëj asnjë hap prapa, do të bëj hap për para. Hap për para, hap për para për të presidentin e Shqipërisë dhe Kosovës, Edi Rama që e reklamoj? Ndërsa, mendoj që unë kam besim plot në leadershipin e zotit Veseli. Ta shë një pyetje, në qofë se president, hajde po thëmë borsh në një mandat president, masis për dojshë me qenë kryeministër mo, ku pas taj, në emision ndërkomtara, që ka e në synime të uja politike, me qenë shnoshe rahat. Kështë të pyetja është. Pa jeta ime so politikë. Por në probleme. Jeta ime so politika. Jeta ime so politika. Jo, se kam edhe pjesë tjetër të jetës. Kjo ka qenë angazhimi mërindor, studentor, ju që kësë opozit, kry ministri, ministri jashtë në presidencë. E pa më që një po ndë një rëllë tjetër jashtë politikës. E di si ju më ngaj shumë, po do të vjekohë që dhune të në bëj exitin të më prej politikës. Nështë të gazeqin, ose televizion. Më shtatë të batoni. Ja, tregu është shumë i vojë. Besoj që i kam në nëzë gjitha medjavë. Së më në nëzë batoni në ojtë. Ka qenë kërë doktorë gjitha medjavë, së mi aftën një. Në kodë gjatë. Zëtë president. Parë së më në nëzë kështë a thëmë lumet, jo për batoni, së më në nëzë sa i. E vërdet është. E së shpejtë. Faleminderit shumë, zëtë president. E së me kohën. Për intervjistën. Faleminderit. Jo, po besoj, ishtjerëm të gjitha temat që i patëm. Ishtë të knasije veçantë edhe me ju po, dhe me ju taku, dhe me bisedua. Falemderit. Falemderit për jure. Jure e suksesat për hajtë televizioni. Falemderit. Përpache. Falemderit shumë. Shikus në rumë, kemi qenë me presidentin e Republikës e Kosovës në një intervjist, po thuaj se 2 orëshe. Shihemi të hanën, natën e mirë.